Mbrëma nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel. Kjo është betejë jetësime, u tha Saimir Tahiri, gazetarëve të cilët ishin mbledhur pranë gjykatës aty ku do t'jepet edhe vendimi një pretence që e ka marrë prokuroria në 10 shtator e dha për ish-ministrin e brendshëm Saimir Tahiri me 12 vite burg, në rast konvertimi 8 vjet për shkak të gjykimit të shkurtuar. Duke se këtë çështje e ka mbajtur sot pezull opinionin publik, jo vetëm për gjatë ditës së sotme që pritet vendimi, në fakt është një çështje që nga dita e parë që ky skandal u bë publik ka mbajtur vëmendjen e ngërthyer të opinionit publik, nderuar teleshikues. Sigurisht ne do ndalemi sot gjatë të flasim për këtë çështje. Të ndalemi gjatë edhe për një fakt tjetër të rëndësishëm që vendimi nuk është dhënë akoma. Gjykatësit janë të mbledhur në dhomën e Këshillimit rreth 7 tetor bëhen tani, ndërkohë që ishte parashikuar që rreth orës 16 të jepej ky vendim, vazhdojnë të mbyllur atje dhe është krejtësisht hermetike kjo dhomë Këshillimi, pasi nuk ka asnjë lajm që aty se çfarë po bëjnë gjykatësit. Unë do prezantoj me një herë, pa hyrje të tjera më të gjata, panelin e studiosive, më pas edhe lidhje direkte që kemi. Andi Bushati, faleminderit që rikthehesh në Open. Anton Adilekaj, Gose Pikal, Mbrëma, Arion Sulo, Mbrëma, Liberale, faleminderit avokat Lapaj, Adreti Klapaj, është me ne sot. Më pas do prezantoj gjithashtu edhe lidhje direkte, por dua të shkoj me njëherë te gazetarja Nila Hoxha, e cila është në ambientet e gjykatës, apo jo. Mirëmbrëma, është së bashku me avokatin e zotit Saimir Tahiri, zotin Maksaxhia. Mirëmbrëma avokat, në fakt, ne kishim lënë që ju të ishit në studio sot tek unë, por sigurisht nuk mund parashikonim. Po pra, ashtu kishim rënë dakord, po. Nuk mund parashikonim që të vazhdojnë të ka gjatë. Ju e kishit parashikuar vetë, kishit menduar që mund të vazhdojnë të ka gjatë, Anila Mirëmbrëma, të kemi mundësi. Jo, absolutisht. Jo, absolutisht, shumë tham, brenda orës 6 do të kishim përfunduar shpallja vendimit, sepse menduam që do të shpallej vetëm dispozitivi, jo pjesa përshkruese arsyetuese e gjithë vendimit. Si e shpjegoni këtë vonesë? Kjo vonesë për mua nuk ka shpjegim tjetër përveç se trupi gjykatës është duke shkruar të gjithë vendimin në pjesën e përshkruese arsyetuese dhe do ta shpallë atë të plot dhe përfundimtar. Pra do kemi një vendim të plot. Cilat janë pritshmëritë tuaja, avokat? Po. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Gati kemi hyrë në orën e 9, gjatë të cilës gjykata e krimeve të rënda është mbyllur në dhomë Këshillimi. Keni, pavarësisht se keni kërkuar pavajsi, po për shkak të këtyre orëve të gjata në fakt që ngjajnë të pazakonta për gjykatën e krimeve të rënda, çfarë pritshmërish keni? Nisur dhe nga deklarimi që bëri zoti Tahiri që ky është procesi i jetës time, unë mund të them dhe nga gjithë pjesëmarrja dhe njohja që unë i di dhe kam të bëj me këtë proces nga fillesat e tij. E them me gjithë bindje që gjykata nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të jap vendim pafajësie. Si interpretoni ju ky proces që në fillimin e vet është vëzhguar edhe nga ndërkombëtarët, kryesisht nga vëzhgues të ambasadës amerikane? E shikoni ju këtë si një augur të mirë për klientin tuaj, pra për ish-ministrin e brendshëm, gjithashtu dhe për klientin tjetër të një avokati tjetër, ish-drejtorin e policisë së Vlorës, Jael Çela? Po, për mua pjesëmarrja që ka realizuar përfaqësuesit e ambasadës amerikane dhe gjithë përfaqësuesit e trupit ndërkombëtar ndodhur në vendin tonë është një garanci dhe është një vëzhgim që i bëjnë këtij procesi dhe aq më mirë që ata janë në sallë sepse e ndjekin në mënyrë të kontaktit direkt me atë që u zhvillua të debatit dhe analizës së provave që bëm neve në raport me akuzën e bërë. Dhe ju ishit të pranishëm dhe ata e kanë kryer bindjen e tyre që akuza e ngritur, që janë 3 akuza tepër të rënda, nuk solli asnjë provë të vetme për të provuar fajësinë e zotit Tahiri për këto 3 akuza. Procesi ndaj Saimir Tahirit dhe ndaj të tjerëve ka qenë një nga proceset në cilin unë veçanërisht në seancën e mbrojtjes u kam parë në një pozicion as pak të zakontë për ju si një avokat i njohur. Pra ka qenë një proces në cilin veçanërisht ka folur klienti juaj për mbrojtjen. Ishte fjalimi i ishte më tepër përderisa ai është edhe jurist apo ishte pretenca e prokurorisë kishte të çara si çështje? Shiko, në çdo mbrojtje në bashkëpunim edhe me të mbrojtur, me përfaqësuesin që unë përfaqësoj në këtë proces, ne ndam dhe detyrat. Saimir Tahiri, në rolin e njeriu që ka përjetuar të gjithë këtë akuzë, nga pikpamja e curisë
të saj që nga fillesat për i përfaqësimin dhe kundërshtimin e fakt mas faktit, duke sjellë argumente dhe provat në drejtim të alibis, duke hedhur poshtë të gjithë prezencën e tij në ndihmë të ashtu quajturës, në ndihmë dhe favorizim të personave të inkriminuar. Gjë që ai me argumenta të fuqishme solli përpara trupit gjykues që ju jo vetëm nuk keni bërë asnjë hetim të plot, por atë që se keni bërë ju e bëju në sensin e kundër për të provuar, edhe pse nuk është detyra ime të provoj, sepse banë e provës e ka ai që ngre akuzën, kurse unë bëra përfaqësimin nga pikpamja e interpretimit ligjor, të kuadrit ligjor, parë në prizmin e konventave europiane, siç ishte konventa për vlefshmërinë ndërkombëtare të gjykimeve penale, që do të thotë që gjithë periudha që nga Italia dhe deri te vendimi i Katanis është gjë gjykuar. Avokat, ka folur gjatë mbrojtjes së tij Saimir Tahiri edhe si politikan përderisa përmendi, e ja sa ta mbaroj një sekond lutem. Se ka dy seanca veçanërisht të mbrojtjes po dhe të sotmen, ai përmendi disa shkresa drejtuara Ministrisë së Mbrojtjes për sa i takon radarëve. Pika e parë që solli dhe reagimin e ish-ministres së mbrojtjes, ndërsa sot u ndal në dy episode për sa i takon një përgjimi ku flitet për drekën me shefin e madh dhe përmendi kryeministrin, dhe nga ana tjetër dhe për njohjet familjare dhe ju referua është blerjes automjetit. A foli ai dhe si politikan duke dhënë mesazhe të caktuara? Ai shikoj ishte konkret dhe kur je konkret natyrisht zgjidh dhe shumë probleme të tjera. Nëse ti hyn në çështje konkrete me fakte dhe prova për ngjarje dhe episode të caktuar, natyrisht je përgjigje dhe shumë aludimeve ose shumë problemeve që kanë të bëjnë me politikën ose me ta ashtu quajturën influenca të saj në proces. Kështu që zoti Tahiri, për sa i përket asaj që ju ngritët në lidhje me radarët, ai shpjegoi që radarët, sepse u akuzoi që kishte favorizuar në realizimin e trafiqeve dhe ai me të drejtë tha që të favorizosh për të realizuar trafikun e drogës, duhet që të influencosh te radar, ndërkohë që radar nuk ishin në kompetencë të Ministrisë të Brendshme, përkundazi janë kompetencë të Ministrisë të Mbrojtjes. Dhe ai solli një bashkëpunim midis dy ministrive për ta bërë luftën sa më efikase që radarët ishin në gatishmëri. Kjo ishte dhe nuk ka asnjë farë përplasje midis veprimtarisë të zotit Tahiri në rolin e ministrit, ashtu dhe të ju kam dëgjuar dhe juve sot gjatë një interviste që thatë dihet se kush është shefi i madh i politikës shqiptare. Më fani të lutem edhe një herë se nuk e dëgjojmë. Po, edhe një herë ju përsëris. Pra, ju kanë dëgjuar në intervista sot që keni dhënë për gazetarë të ndryshëm që edhe ju e keni thënë frazën dihet se kush është shefi i madh i politikës shqiptare. Për kë aludoni? Ja, tash po e shpjegoj. Akuza sill një episod, një përgjigje ku midis abilave dhe personave të tjerë të inkriminuar, ku thotë që ndodhe me shefin e madh duke hëngër drek. Dhe zoti Tahiri me shumë elegancë dhe me shumë vërtetësi i thot akuzës që juve nuk keni realizuar detyrën. Kur thotë ti je shefi i madh, je i detyruar që ti të bësh hetime, të vërtetosh të paktën kush është shefi i madh. Dhe juve pa vërë një vërtetim të tillë, një sjell provën për ta vërtetuar kush është shefi i madh i politikës shqiptare. Saimir Tahiri dhe Saimir Tahiri solli që unë si shef i madh pas kam qenë edhe në Bruksel me zonjën Gjoshas në detyrën e saj si ministre e integrimit, edhe duke hëngër drek me personat e inkriminuar. Biles thot në atë kohë thot, unë kam qenë në mbledhje informale të qeverisë dhe kam qenë për drek thot me shefin e madh timin, domethënë me zotin Rama në këtë sens. E kuptoj, kam disa pyetje nga studio, po, Arion Sulo do vazhdojmë edhe së bashku. Anila, do vazhdojmë, të marrim pyetjet nga studio dhe vazhdojmë, po. Avokat Mirëmbrëma, për ta vazhduar këtu te mesazhet e ish-ministrit të Brendshëm për kodet e tij gjatë seancës sotme. Ndaj ish-ministrit tjetër të Brendshëm, zoti Xhafaj, ai ka thënë që kanë vëllezër trafikant dhe merren me mua. Kjo nuk ka të bëjë me dosin, kjo nuk ka të bëjë me prova apo kundër prova të paraqitura nga ta mbaroj një sekond. Dhe nëse flitet për shefin e madh politik, për zotin Rama, s'kishte nevojë zoti Tahiri që ta përmendte atë si shef i madh politik. Kjo kuptohet nga të gjithë që është një mesazh i një njeriu që ja dërgon ish shefit të tij kryeministrit për t'i thënë që më shpëtoni se kam gjëra për ju. Pra, një njeri i pafajshëm nuk ka pse bën mesazhe të tilla shantazhi kur
është i pafajshëm, kur ka pafajsi. Kjo është çështje, do të thënë, mirë zoti Rama mund ta përmendë aty si nuancë gjyqësore, po zotin Xhafaj. Me zotin Xhafaj s'ka lidhje dosje. Të tillë, unë mendoj, shiko, të arrin në konkluzion të tillë, unë jam i mendimit që duhet të jeni pjesë e dëgjimit të gjithë procesit dhe të gjithë episodeve. Zoti Tahiri thotë shumë, që unë jam vënë para përgjegjësisë penale pse unë pas kam pas lidhje farafisnore në një kohë që s'do të ketë përgjegjësi penale personi për vllajën e vet dhe pastaj kjo u aludua dhe u mora u përpunua si ka lidhje me dosjen zoti Xhafaj, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje me dosjen zoti Xhafaj, nuk ka lidhje zoti Xhafaj me dosjen, nuk është një alibi. Ka përmendur njëri zoti Xhafën. Po pra, vëllai trafikant e dim të gjithë. Të lutem, mos keq interpreto. Jo, dakor. Po tash më lër të flas. Nëse më keni thirrur, më lër. Po patjetër, avokat. Fjala ishte në kontekst tjetër dhe nuk është përmendur zoti Xhafa. Problemi ishte kështu. Zoti Tahiri thot, përgjegjësia është individuale dhe konkrete dhe në përgjigje jam unë për veprimet e mia dhe jo për lidhjet farafisore dhe thot që as për vëllain nuk do të përgjigjesh, jo më për lidhjet e larta që ke farafisnore të cilët ata janë të implikuar në një veprimtari kriminale. Në qoftë se ju provoni dhe ishte detyrë e prokurorisë që të sillte prova që unë me veprimet dhe mosveprimet e mia kanë favorizuar, kanë krijuar lehtësira në realizimin e veprimtarisë kriminale të trafikut, dakord, por në qoftë se ju po më gjykoni mua që unë pas kam pas dhe janë implikuar në këtë proces, në këtë veprimtari kriminale, persona të cilët kanë lidhje farafisnore, kjo nuk është s'ka bazë logjike. Okej, vazhdon Sulo, pastaj Abilekaj. Dakord, për saktësim, vëllat trafikant nuk është përmendur sot nga Saimir Tahiri? Jo vëllat trafikant. Po si? Të lutem. Po si, po pra për saktësim, ju pyeta. Është përmendur që po tash më pyetem, më dëgjoj. Po dëgjoj. Është tekstualisht është thënë kështu, që njeriu nuk do të përgjigjet për vëllain, nuk ka përgjegjësi për vllain dhe nuk do të vihet përpara përgjegjësisë pse vllai i tij është inkriminuar. Në këtë sens, në këtë kontekst është bërë edhe prezantimi dhe fjala e mbrojtjes së zotit Tahiri. Po, pra një batutë e pafajshme, po thot zoti Bushati. Si e pafajshme? Po. Pra një batutë, një aludim... Pa qëllim, e lëshuar shumë. E pa qëllim? Ajo varet si interpreton. Edhe si do ta interpretosh. Bushati? Si të shëron ta interpretosh? Unë të sepse unë edhe Anila kemi ndjekur procesin dhe do ta kesh shprehje në kontekstin e të gjithë mbrojtjes që ta lidhësh. Nuk do të kapësh pasazhet dhe ti bësh interpretimin që duam ne. Ose dikush tjetër. Anila, ti si e me që e ke ndjekur? Atëherë, në fakt unë raportova dhe në dyqësionet e mparshme dhe thash e gjithë ky qëndrimi i zotit Saimir Tahiri ka lidhje me interpretimet caktuara dhe pikërisht ky ka qenë qëndrimi ynë gjatë edicioneve të lajmeve, sepse ajo që Saimir Tahiri në fakt tha vlen të interpretohet sipas secilit si do ta interpretojë. Ai fillimisht mbasi foli për shëlbjerjen tha edhe sikur ta kem tha emrin Saimir Habilaj, nuk mund të mbaj përgjegjësi për askënd, edhe këtu dhe ju referua sallës së gjykatës, apo edhe të tjerë mund të kenë njerëz në fis me probleme me ligjin, apo dhe vëllezër tha, dhe nuk mbajnë përgjegjësi personale. Pra, Anila, në pozicionin tënd si gazetare, ka aluduar apo jo? Se ti je gazetare dhe unë e kuptoj pozicionin e avokatit. Sipas teje, ka aluduar apo jo? Jo vetëm në këtë rast, po është folur sot për gjatë gjithë ditës dhe aludimet të tjera përveç kësaj. Po çfarë do arrite? Secili e interpreton. Okej. Personalisht, unë nuk e kuptova në asnjë mënyrë deklaratën e ish-ministrit të Brendshëm në kuptimin që ish-ministri i Brendshëm e ka patur për pasardhësin e tij zotin Xhafaj, sepse foli shqip, foli bukur. Ama nga ana tjetër, ajo që unë mendova dhe kuptova, Saimir Tahiri hyri në interpretim duke luajtur me alibit për sa i takon komunikimit dhe përgjigimit telefonik mes Habilajve për drekën me shefin e madh. Edhe në seancën e mëparshme gjatë mbrojtjes Saimir Tahiri foli për alibit e tij duke thënë dhe duke nënkuptuar, po ishte edhe i qartë në fakt, kur tha se këto interpretime mund të kuptohen nga kushdo ashtu si duan ta kuptojnë. Fillimisht ta, në rast se
kjo telefonat për shefin e madh e ka fjalën për mua, pra kuptohet Saimir Tahiri, atëherë unë po ju them që në këtë ditë dhe radhiti datën, një nga datat. Po, e tha avokati, që mos përsërisim. Në Bruksel. Ka qenë në Bruksel, po i tha avokati. E dyta, jo jam duke treguar, e dyta foli për aratisin e burgut të Drenovës, dhe e treta sot sërish ju referua përgjimit për shefin e madh dhe tha në rast se e ka patur fjalën për shefin e madh, po thot, unë kam qenë me shefin e madh, thot, në drek me kabinetin qeveritar, në dajt, por ata nuk kanë qenë me mua. Tha dhe po, tha, ka një shef, që është shefi kabinetit dhe qeverisë dhe është Edi Rama. Pra, nuk është se nuk kuptoj në këtë bised që shefi i madh në këtë çështje, për të cilën është ngritur një çështje penale, por si shtu ati, ruajti dhe foli për alibin. Po, si shtu ati të gjithë janë të lirë të interpretojnë dhe se cili për mesazhet e veta. Abileka, kemi pyetje për ndaj unë pyeta që në fillim avokatin. Po. Abileka, po. Pyeta avokatin për nënkuptime dhe mesazhet nëse ish ministri Brendshëm duke sjell të gjitha episodet, disa nga episodet e përgjimeve ishte duke folur apo jo me nënkuptime të caktuara. Okej, Anila, të marrim një pyetje tjetër nga Abileka. Anila. Një minutë, të vazhdojmë pak logjikën se do vazhdojmë bashkë prapë. Do qëndrojmë. Abileka. Doja ta pyes avokatin nëse si e gjykon ai, si e shef prezencën e përfaqësuesve të ambasadës së Shtetit Bashkuar aty. Që ka qenë që nga seanca e parë dhe deri sot. E shqetëson kjo apo i duket normale? Përkundrazi, unë e vlerësoj prezencën e përfaqësuesve të ambasadës amerikane duke marrë shkas nga thirrja që ka bërë dhe zoti Luqi, të gjithë përpara ligjit i madh dhe i vogël në kuptimin e pozicionit shtetëror, i thjesht apo i ndërlikuar, VIP apo person i thjesht, duhet të trajtohen njësoj përpara ligjit dhe të vlerësohen njësoj si në hetim dhe në gjykim. Dhe me thënë të drejtën, unë nuk dua të bëj këtu sloganin, por po ju them vetëm kaq, që për ne ishte i favor prezenca sot, sepse jo sot, po edhe në seancën e parë ku bëri mbrojtjen zoti Tahiri, sepse ata panë me sytë e tyre dhe dëgjuan me veshët e tyre dhe mbajtën shënime lidhur me të gjithë mbrojtjen që ka bërë zoti Tahiri në kundërshtim të saktë dhe me argumenta të akuzës që i bëhen. Në një kohë që akuza nuk arriti të sjellë një provë të vetme. Dhe unë këtë e vlerësoj, s'kam si mos ta vlerësoj. Sepse dihet që pozicioni ambasadës amerikane është një niveli më i lartë i respektimit të procesit dhe të pavarësisë së gjyqësore. Kam një pyetje nga zoti Bushati, një ndërhyrje. Jo më shumë një koment se pastaj kjo çështje opinionesh. Unë mendoj që prezenca e përfaqësuesve të ambasadave dhe përfaqësuesve diplomatik në proces nuk është një ogur i mirë për të akuzuarin. Frika ime është se mos këtu do bëhet një drejtësi që më tepër kërkon koka turku dhe koka peshqisht të mdhej për të harxhuar dhe për të justifikuar ato parat e pafundme të reformës në drejtësi, sesa një drejtësi reale. Sepse ju thoni është avantazh për Saimir Tahirin prezenca e diplomatëve amerikanë, kurse mua më duket një dizavantazh kur ish ambasadori Lu përcakton se ka prova apo s'ka prova për ish-ministrin e Brendshëm, se si duhet gjykohet ministri Brendshëm dhe si nuk u dash ka gjykuar nga gjyqtar që ka prova se mund të korruptohen dhe kush do t'i korruptoj përveç se ati që është interesuar të marri pafajësinë. Pra, shqetësimi im në këtë proces është se mos anashkalohen faktet dhe provat kundrejt një vullneti sundimtari qoftë ky dhe diplomatik. Prandaj do ta shifja këtë prezencë ndërkombëtare më shumë me frikë se sa me besim. Qartë zoti Bushati, kjo është varje nga çështja e këndvështrimi, por unë jam më i saktë se ju, sepse ju e ngrini në planin teorik, kurse unë e ngre në planin praktik këtu në seancë, sepse ata panë dhe konceptuan dhe prekën drejt për drejt provën. E atë që solli zoti Tahiri, ndërkohë që prokuroria nuk solli asnjë provë. Atëherë, cili është qëndrimi i tyre garant? Është për pandeurin apo është për akuzën? Atëherë, cili është presioni që ata mund t'i bëjnë gjykatë ose ruajtje që më bën se sa fati personali Saimir Tahirit, sepse qëllimi shumë i madh i drejtësisë vjen nëpërmjet të rastit konkret. Poram në kurthin që çdo njeri që vesh në Tiranë kostumin e diplomatit
ka bashkë me të dhe skeptrin e drejtësisë absolute, mund ta pranojmë arsyetimin tuaj. Por derim tani unë këta diplomat nuk I njoh për njerëz kaq parimor, kaq të dashuruar pas drejtësisë e tjere. Komenti juaj, komenti dhe analiza që I bërë ju në planin teorik dhe në planin e pozicionit dhe vëzhgimit që ka marrë ndërkombëtar për reformën drejtësi, qëndron. Po unë realizoj dhe interpretoj në atë që ka ndodhi në sallën e gjyqit sot edhe në seancën e përpara. Jo, puna çfarë ka ndodhur që ngriti një akuzë që ju tha ndërkombëtarëve. Çpun ka një ambasador amerikan, çpun ka një ambasador amerikan të tregoj vijat mbi të cilat duhet zhvilluar procesi për Saimir Tahirin. Kjo mua më duket ndërhyrje flagrante në drejtësi. Qatë keq e katë mos I tregoj kur Zoti Tahiri është I vetmi politikan I cili ka dhënë dorëheqje edhe nga partia, po patjetër, atë pra themi këtu të shohim rezultatin. Unë shpresoj që optimizmi juaj të Anila, realizohet. një pyetje, me që se kemi ka Amerikanët, pastaj Abilekaj. Kush janë të pranishëm nga ambasada amerikane aty për të qenë optimist, Zoti Bushati, unë nuk jam optimist për të bërë propagandë optimiste. Unë optimizmin tim e bazoj në prova. Dhe në prova të pakundërshtueshme dhe optimizmi im ka dhe anën tjetër. Cilat janë provat? Sepse jam optimist sepse prokuroria nuk solli asnjë provë. Me qenë se u hap, cilat janë provat e Saimir Tahirit? Saimir Tahiri, po them disa momente kyçe. Saimir Tahiri thotë shumë, që nga momenti që unë kam marrë pozicionin e ministrit të brendshëm, që pretendohet që unë pas kam ndikuar në ndim të trafikimit të personave të inkriminuar Abila e tjerë, thotë unë e kam proceduar, pra unë kur them unë, institucionalisht policia ka bërë 3 herë procedimet të cilat e ka çuar prokurorisë dhe prokuroria ka pezulluar çështjen dhe më vonë prokuroria kjo prokurori e ka rihapur çështjen, e ka vënë në funksionim. Një, e dyta, Zoti Tahiri thotë që unë së bashkë me drejtorët e lartë të policive në qakun e Vlorës jam akuzuar se jemi në bashkëpunim me këta trafikantë. Ndërkohë dhe përmendën për 4 episode. Ndërkohë thotë që për këto episode këta drejtorë policisë nuk kanë qenë në funksion në pozicionin e drejtorë policisë në Vlorë. Tjetër, Zoti Tahiri përmend edhe përgjimin që është bërë për drekën e famshme. Dhe thotë dhe ka të drejtë morale dhe juridike të kërkojë llogari hetimit të thotë ti që ke banë provës ti pse më aludon dhe sa dëgjon një fjalë shefi dhe direkt aludon që shefi i madh jam unë. Qa, këto që renditët ju I mori parasysh avokat, këto që renditët ju janë ato që I mori parasysh gjykata apo jo? Se pati disa prej tyre që nuk I mori parasysh gjykata. Jo, I ka marrë që të gjitha. Gjykata nuk ka marrë në konsiderat vetëm një fakt, nuk ka marrë në konsiderat faktin e 2 emailëve që ka bërë 2 pandeur, një Gjergj Koila dhe një Arçela, drejtuar prokurorëve, drejtuar prokurorëve të krimeve të rëndave për Abila dhe thotë që Abila po dërgojmë një material të plot rreth 30 faqe me procedurë verbale, me këqyrje, me përgjime, me të gjitha për parcelat e përgjitha dhe do të filloni procedimin. Dhe thotë si ka mundësi, ne edhe jemi bashkëpunëtor me ata dhe njëkohësisht thotë I fillojmë dhe procedojmë këta persona duke I kërkuar prokurorisë të veprojë me intensitet në luftën kundër krimit. Anila, kush është ambasada amerikane se ngeli pezull pyetja? 1 minutë avokat do vazhdojmë. Ishte një zonjë, nuk e di. Ishte një zonjë. Po, Anila? Ishte një vëzhguese e ambasadës amerikane për të cilën nuk mund të themi asgjë mbi identitetin e saj. Okej. Ishte gjithsesi prap të vazhdoj Abilekaj, se duhet vazhdoj kam dhe një citim të avokat Gjelës. Kemi një kontekst mbi të cilin zhvillohet gjyqja, është një kontekst I tillë që ambasada amerikane në përgjithësi tuaj të Bashkimit Evropian e tjerë presin rezultate të rëndësishme nga reforma nga drejtësia. Presin atë peshkun e madh që kemi folur që atëherë të tjera. Dhe kemi përbara 18 tetorin që është hapja negociata dhe pritën rezultate. Në këtë kontekst, a mund të ndodhë që pavarësisht dosjes, se çfarë thot avokati që ata u dëgjuan, të ketë një vendim politik nën presion të gjyqtarët? Po shohim Zotin Tahiri tani. Unë si avokat duket që kamera ka fokusuar në ambientin e brendshëm të Zotit Tahirit. Ato do ta them mbasi të dëgjojmë vendimin e gjykatës. Kur do dëgjojmë vendimin e gjykatës do ta themi atë. Do të shprehemi për vendimin e gjykatës. Ai vendim I bazuar në prova presion për një vendim për dënimin sa
Në këtë Ju si kontekst. konsideroni presion apo mbështetje? Nuk ka ndërkombëtar, nuk është mbështetje. Nuk ka ndërkombëtar që të bëj presion gjykatës që të jap vendime fajësie në kundërshtim me të gjithë kërkesat në kundërshtim me prova. Domethënë pa prova fare, përkundazi duke pas prova shfaqësuese nga ana e zotit Tahiri. Dhe në qoftë se është kjo çështje, ky proces bëhet për shkak të integrimit, atëherë nuk e duam këtë integrim. Avokat, nuk i mbështet dhe nuk i bazon. Avokat, po citoj një avokat tjetër, avokat Ngjellën, i cili duket se ka thënë, vonesa është në favor të Tahirit, do ketë konflikt të brendshëm me gjykatë. Ju si e komentoni vonesën? Presion apo mbështetje? Unë nuk e shoh vonesë. Unë e kam bindje që gjykata duke shpallur vendimin do të jetë katërcipërisht brenda kërkesave lidhe do ta paraqesë vendimin edhe të shkruar komplet. Dhe jo vetëm pjesën dispozitivit që thot deklaratë fajtore ose i pafajshme etj. Prandaj dhe është gjithë kjo vonesë, sepse ajo do të bëjë gjithë analizën e provave dhe do ta lexojë në sallë. Dhe nuk ka të bëjë fare të aludohet për ndonjë presion apo për ndonjë manipulim të procesit etj. Unë këtë për shpjegimi jap dhe kjo është më afër realitetit. Dakor, po në një vështrim të përgjithshëm ju këtë gjyq, ju thoni Saimir Tahiri është i pafajshëm. Ju vetë si do ta cilësonit? Është një gjyq politik, është një gjyq për të bërë Saimir Tahiri shembull për integrimin. Unë jam avokati. Keni një koment ju? Unë jam avokati dhe mund të them që unë komenti im është ky që duhet që ky vendim të jetë sa më afër të vërtetës dhe 100% të përputhet me të vërtetën, sepse çdo precedent do të ishte rrezikshëm për të ardhmen. Se nga pafajësia në 12 vite është thuaj se një det i tërë. Po s'ka s'do thotë gjë. Nuk do thotë gjë fare. Edhe mund dënohesh edhe me dënim përjetshëm të marrësh pafajësi. Sulo dhe pas avokati. Po sulo mbarë me gazetarët. Mos harojmë diçka. Se më duhet tiki se po të riqe të trupi gjykus, do dalin në salë, do të bëj vetëm të rëmizim. Që në drejtësi do të prevaloj pafajësia, jo fajësia. Do më falni sepse duhet shkoj. Po, Anila presim. Juroj sukses e faleminderit. Po, do të lidhemi prapë nëse do jete mundur. Natë mirë, faleminderit. Po, nëse do jete mundur, lidhemi prapë, avokati. Anila, pres edhe avokatin, edhe zotin Tahiri në lidhje drejt për drejt, nëse do mundesh, po të lë të lirë në këto momente, se e di që duhet të ndjekësh edhe ti seancën, apo jo? Si më duhet të hyj në sallë, të shpresojmë që do realizojmë lidhje direkte gjatë vendimit që pritet të shpallë në këto momente gjykata e krimeve të rënda, përderisa mbështetësit e Saimir Tahirit e gjithashtu dhe mediat po hyjnë në sallën ku më herët u mbajt gjitha seancat e vetëm mbrojtja po dhe shpallur pretenca. Mund të futemi me kamerë? Faktikisht lejohen, por për shkak ne do hyjmë me kamera, por për shkak se gjykata e krimeve të rënda është fare pranë paraburgimit 313, në paraburgimin 313, autoritetet e sistemit penitenciar kanë vendosur aparatura për bllokimin e valve edhe në këtë mënyrë ne do provojmë fatin. Në rast se aparaturat e valve nuk punojnë ose janë paksa jo funksionale, do ta shikoni direkt vendimin për Saimir Tahiri. Në rast se janë funksionale, do duhet që t'ju raportoj më vonë. Po, ndoshta do me mjetë rrethanore, mbaj telefonin hapur, dua që jemi qofte edhe me audio brenda sallës. Anila, dhe me njerë më pas shpalljes vendimit, telefoni nuk lejohet. Nuk lejohet, e vërtet, po, është sakt. Atëherë, pas vendimit pres avokatin dhe zotin Tahiri. Dakor, të rriqo, faleminderit për lidhjen e drejt për drejt, ndërkaq prezantoj edhe 2 lidhjet e tjera drejt për drejta që kam me Open, është Basir Çollaku, mirëmbrëma, një nga gazetarët e impenjuar me këtë çështje. Mirëmbrëma Basir. Ke një koment për çka të avokati deri tani? Nuk patë mundësi për efekt kohe, sepse u largua, për të bërë pyetje, ndoshta do kemi më vonë. Po. E dëgjova. Sigurisht, ajo çfarë avokati dhe klienti i tij, pra i pandehuri Tahiri, kanë përsëritur në mënyrë të pandërprerë, ka të bëjë me faktin e mungesës së provave në adresë të tyre. Mungojnë provat, nuk ka, çdo gjë është kot, prokuroria ka ardhur pa asgjë kundër tyre. Duhet kujtojmë disa gjëra që janë tërësisht të njohura për të gjithë teleshikuesit, për të gjithë ne që jemi marrë me këtë çështje. Një mjet të domosdoshëm që ta qunim provë materiale, është makina për cilën është zhurmë, që nisi, që startoi, le të themi, zhurmshëm kjo çështje në Shqipëri. Audi AA03GB kanë parë në listën e provat paraqitura nga gjykata vetëm targën, vetëm letrat, nuk është mjeti. Ndonse edhe në listën e përcjell nga prokuroria nuk është shënuar edhe ndryshimi i targës së bërë këtij mjeti.
nga të njëjtët posedues, nga të njëjtët pronar ka ndryshuar, nuk ka asgjë. Kjo është lënë kjo teci për disa muaj, ndoshta edhe vite, në hesab të saj ka shkuar për skrap, apo ka dalë në një punë të tjera, vazhdon qarkullimin diku tjetër. Kjo është një histori të cilën as policia, as prokuroria, as këta institucione, ky ekip hetimor nuk e ka marrë në konsiderat, ore të pak në të thotë dy njerëzve, kush ka vepruar, kush nuk ka vepruar, sepse mungesa e saj ka një mosveprim. Ka një punë të pakryer, ka një polici prokurorie të pabërë. Pra ju po thoni që ky fakti tjetër, nëse ne kujtojmë. Ky është një montazh sa politik, as drejtësi, as vetting, as diplomatik. Sipas teje do dënohet Saimir Tahiri sot? Do dënohet Saimir Tahiri? Do marrë një dënim, prokuroria ka kërkuar 12 vjet. Unë mendoj se do dënohet. Përveç do të kthejmë shkurt ndoshta edhe një episodi të prezencës së pandërprerë të përfaqësuesve të ambasadës amerikane. Do kujtojmë dy episode të deklaratave të ish ambasadorit amerikan Donald Lu përpara se të largohej, kur thoshte që ky duhet të jetë një proces i drejtë dhe ne kemi parë shumë prova për Tahirin. Ndërsa në momentin e lirimit pasaportit dhe ndryshimit të masës sigurisë ka qenë pikërisht ambasada amerikane që theksonte se nga burimet të pavarura të besueshme, ne kemi konstatuar se është duke u bërë presion ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve për të marrë vendime të cilet nuk përkojnë me provat. A jemi sot në një situatë të tillë ku vendimarrja shkon 10 orë, shkon 12 orë? Pra, po, dhe sipas teje ky lajm që vonohet, gjeografia dhe panorama e procesit, fakti që po vonohet sipas teje? Po, fakti që po vonohet mund të ketë shumë shpjegime teknike dhe teorike, por besoj se gjykatësit nuk do të dalin sonde pa një vendim që sipas me të paktën do të jetë një dënim një shifror. Do qëndrojmë dhe se do të vazhdoj me komente, dua të prezantoj edhe Krishnik Spahiun. Mirëmbrëma Spahiu nga Berlini. Mirëmbrëma. Po, faleminderit me shumë vëmendje Eni. Faleminderit regjia, të lutem ule pak audion sepse është shumë në studio. Do të thoja që është historik ky proces gjyqësor. Pse? Dhe për ata të cilët nuk e kuptojnë, do t'i jepja një përshkrim të shkurtër. Shumë shkurtër lutem. Për herë të parë në historinë e drejtësisë shqiptare, gjykohet një pushtetar, pra një ministër i cili partia e cilit është në pushtet. Asnjëherë në historinë e drejtësisë shqiptare nuk është gjykuar një person pushtet, po gjithmonë ish pushtetar. Pra, është burgosur Fatosnano, po kur ka qenë në opozitë. Janë burgosur ish ministra apo ish zyrtar. Është hera e parë në historinë e drejtësisë shqiptare që një antar i kabinetit me një post shumë të rëndësishëm, siç është ministri i brendshëm, vendoset në bandën e të akuzuarve. Sigurisht që do dënohet sipas teje, si do kemi mundësi të bëjmë analiza. Zoti Spahiu, sipas teje, do kemi një dënim sot? Pastaj unë do pyes nëse do kemi një pafajshëm të dënuar etj. Unë kam besim dhe bindje që një nga arsyet që gjykata e krimeve të rënda është vonuar për të dhënë vendimin, nuk është se ka qenë presion, por për shkak sepse ka qenë duke arsyetuar një vendim. Qoftë ai i pafajësisë, qoftë i fajësisë. Unë kam bindjen që gjykata e krimeve të rënda do t'japi një vendim fajësie ndaj ish ministrit brendshëm Saimir Tahiri. Edhe pse avokati flet për pafajësi, për mungesë provash etj. Edhe diçka tjetër, zonja Eni, do të thoja që për herë të parë në historinë e krimeve të rënda, gjykata është në një vështirësi të jashtëzakonshme për faktin sepse në gjykatën e krimeve të rënda gjykohen krime me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Dhe Saimir Tahiri ka luksin që është i pandehuri i parë i cili shkon pa pranga, pra në gjendje të lirë, me kamera, me avokat, i shoqëruar me transmetim live, dhe në këto kushte dhe në këto rrethana do të thoja që gjykata është në një pozitë teje të vështirë dhe mendoj që prezenca e faktorit ndërkombëtar dhe ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës është për të inkurajuar gjykatën dhe po të ndjekim me vëmendje që ka pasur edhe një konferencë shtypi të zotit Tahiri në Rogner, i cili ka akuzuar ambasadorët për këtë
qëndrim të tyre dhe observim, duke thënë që janë ambasadorë që në vendin e tyre si avë njërin pull. Në këtë kushte do të thoja që gjykata është në pozitë shumë vështirë, po unë mendoj... Po pse është në pozitë vështirë gjykata? Pse duhet jetë pozitë vështirë gjykata sot? Është tërësisht e pakuptueshme, përsa kohë ka një dosje, o ka prova o s'ka prova. Pse duhet jetë në pozitë vështirë? Se ju keni qenë njëri i ligjit. Sepse i Pandeuri Tahiri nuk është një Pandeuri izoluar, i Pandeuri Tahiri është një nga njerëzit më të fuqishëm politikën shqiptare. Saimir Tahiri po sot nuk është as deputet asgjë, si është fuqishëm. Po, është dhe e dukshme, duhet thënë dhe kjo, që Partia Socialiste është distancuar. Dhe po të vëmë re, tani a ka bërë mira, po ka bërë keq, një gjë është e çuditshme. Gjithë ambasadat kanë dërguar përfaqësues në gjykatën e krimeve të rënda, Partia Socialiste që e ka pas investimin e vet, nuk ka çuar asnjë jurist që ndjeki procesin. Po as opozita shqiptare, as Partia Demokratike që ka 5 vjet që bën akuza, nuk ka një vëzhgues. Kjo do të thotë që as Partia Demokratike dhe as Partia Socialiste nuk janë të interesuara për dëshkimin e Saimir Tahirit. Arsye do ja u them më vonë pse nuk janë të interesuara. Një pyetje drejt për drejt, ose më saktë dy, po ju bëjt parën. Nëse do ishe gjyqtar, keni qenë kryetar KLD-je etj, do ta dënoje Saimir Tahirin? Unë kam dhënë prova nëse do ishte një nga ata gjyqtarët. Unë kam dhënë prova që kam dënuar edhe kryeministrin në Shqipëri. Kështu që, por Saimir Tahirin do ta dënoja nëse do të gjeja provë. Nuk dua ta paragjykoj, unë kam pasur kundërshtar politik, po kjo nuk do të thotë që kundërshtarin politik të kesh dëshirë dhe ta çosh në pranga pa prova. Nëse do të kishte prova, nuk hyn analizën e provave, ka pasur apo jo. Me ai sa e keni ndjekur. Me ai sa e keni ndjekur. Po apo jo, se nuk ka një version të tretë. Tahirit lulëzoi kanabisin në Shqipëri. Pse nuk akuzojnë ministrin Lleshi për kanabis, po akuzojnë vetëm për gaz lociell ose opozita, gjë që të cilën nuk quhet krim. Pse nuk akuzojnë Fatmir Xhafën që ka kultivuar drogë, pse nuk akuzojnë shumë ministra të tjerë. Në këtë kontekst do të thoja që nuk i hy lidhjes me Habilajt apo jo, po një gjë është fakt. Shqipëria në mandatin e parë në cilën Saimir Tahiri ishte ministër, u pushtua nga Hashashi dhe ky është një fakt të cilën nuk e mohojmë dot. Do e dënoje, se dua një po ose një jo, se nuk ka mundësi për një version të tretë. Dëshkimi është individual. Nëse do të gjeja prova për Saimir Tahirin, do ta dënoja. Me ai sa e ke ndjekur procesin. Nuk është, po nuk, me thënë drejtën, procesin në prova nuk e kam ndjekur më aq shpejtësi, sepse nuk kam pasur dhe mundësinë në distancë. Gjithmonë e vështirë të marrësh pyetje të drejtë për drejta nga pyetje të drejtë për drejta. Por besoj, dëgjoj, që të marrësh një përgjigje të saktë. Mendoj për atë çfarë akuzohet Tahiri nga publiku, nuk është se po akuzohet nga prokuroria dhe do të dënohet. Historia e drejtësisë botërore ka treguar, Gruevski ka bërë shumë krime dhe po shkon burg për një Mercedes-Benz. Al Capone shkoj për evazion fiskal. Nexmie Hoxha kreu disa krime, por shkojnë burg për disa kafe në drejtorinë e pritjes së shërbimeve qeveritare. Pra shpesh herë, akuzat me subjektet politike janë qesharake sepse subjektet politike kanë mundësi për të mbuluar gjurmët e krimit dhe gjurmët e provave. Pra unë do të thoja që nuk jam i bindur nëse për këtë akuzë Saimir Tahiri është fajtor apo jo, por jam i bindur që Saimir Tahiri është përgjegjësi i mbjelljes kanabisit në Shqipëri. Jam e qartë, qëndro në lidhje direkte bashkë me Basirin, do ju ndërfus së bashku edhe në panel pak më vonë. Në vazhdim, Bushati, kam një të pyetje, do ta dënoje Saimir Tahirin? Po t'ishe gjyqtar sot? Moralisht po, juridikisht me aq prova sa kam parë unë jo. Pra edhe ju e konsideronit pa fajshëm Saimir Tahirin në kuptimin ligjor, me aq sigurisht, me aq sa e njihni dosjen. Dgjoj, ka një problem. Sot po bëhet gjyqi i një kushuriu me shefin e madh. Drejtësia në Shqipëri do të vendosej kur të bëj procesi i gjithë kanabizimit të vendit. Saimir Tahiri ka marrë para, ka marrë byzylyk, apo nuk ka marrë,
është vërtet e rëndë, po edhe po dënohet për këtë dhe po mos dënohet, kjo nuk ka të bëj fare as me vendosjen e drejtësisë në vend, as me gjetjen e të vërtetës, as me betejën që ne kemi bërë prej 5 vjetësh, kur i thoshim Ramës dhe Saimir Tahirit që e keni Shqipërinë mbushur me kanabis, dhe ata na thoshin jeni kazan dhe idhni balt mbi imazhin e Shqipërisë. Pra, ky proces nuk është bërë akoma. Unë me aq sa pash, nuk ka prova derim tani që të tregojnë se Saimir Tahiri, e lexova dhe pretencën e prokurorit gjithën, është pjesë e një organizate të strukturuar kriminale. Unë me njohurit që kam nuk gjej prova për këtë. Pse nuk u gjetën këto prova? E bëjmë po doni analizën, se grupi parlamentar socialist nuk i hoqi atër kur duhej imunitetin Saimir Tahirit, se Edi Rama sulmoi në mënyrën më brutale të mundshme prokurorin, në qoftë se kujtoheni. Ata prokurorët që s'janë sot, që morën fillimisht dosjen Tahiri, janë përzën nga dosja Tahiri pas vajtjes prokurorit të Arta Markut. Pra, ka një sër arsyesh sepse prokuroria dështoi dhe shkojnë atë pretencë surogat. Kujtojmë nderuar teleshikues që jemi në pritje të vendimit për ish-ministrin Tahiri, është vendim që pritej të jepej që në orën 16, që nga e orë kemi pritur daljen e gjyqtarëve nga dhoma e Këshillimit, një dhomë hermetike ku lajmet që andej nuk dalin. Edhe gazetarët në gjykat janë pa telefona, në këtë moment janë drejtuar për të bërë publik vendimin trupa prej 3 gjyqtarësh, nuk ka dalë ende lajmi rreth vendimit, pasi si thash edhe gazetarët që janë aty brenda janë pa telefon. Qëndrojmë në pritje, shumë shpejt do të jemi drejt për drejt me gazetaren Anila Hoxha, siç ishim edhe në fillim të emisionit, me avokatin e zotit Tahiri Maksaxhia, për të marrë vesh jo vetëm vendimin, por gjithashtu do të kemi lidhje të tjera të drejt për drejta me Saimir Tahirin, avokatin e tjerë, gjithçka do të mundemi për komentet e para rreth këtij vendimi. Po unë do të pyesja në të njëjtën mënyrë edhe avokatin Lapaj. Ju Lapaj, do ta dënonit? Po unë nuk ja lejoj kur vetes të shprehem pa lexuar dosjen dhe jo duke e lexuar kështu për ciptas, po fjalë për fjalë. Sepse jeni jurist, pra një koment nuk mund t'japësh. Bëhet fjalë, do t'jap komente, po. Bëhet fjalë për jetën e një njeriu. O ja devijon dhe shkatron, o jep drejtësi dhe nëse ka bërë faj e çon burg, nëse s'ka bërë faj e le të vazhdoj karrierën e vet, jetën e vet, havet e vet. Unë mendoj, problemin e shoh këtu. Kur hyn në gjykat ka një shprehje të madhe, sa hyn, thotë të gjithë jemi të barabartë përpara ligjit. Sistemi jon i drejtësisë me rastin Tahiri tregon që jo të gjithë në Shqipëri janë të barabartë përpara ligjit. Ju do thoni pse? Shumë e thjeshtë. E para njerë në çdo qytetar tjetër i Republikës së Shqipërisë në kushte të njëjta, për vepër të njëjtë për cilën akuzohet zoti Tahiri, nuk do ishte me mas siguri në gjendje të lirë, me detyrim paraqitje, por do ishte në arrest në burg. E para. E dyta, çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë me ata akuzë që ka zoti Tahiri, nuk do shkonte dot me kamera në aty jashtë dhe me mbështetës e me radhë. E treta, referuar kodit procedurës penale të Republikës së Shqipërisë në eneve 403 dhe në 406 të tij, çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë do kishte hyrë në orën 16 për të marrë vendimin dhe në orën 16:30 do kishte dalë nga gjykata, o me pranga, o i dënuar, më fal, si ke vonesë pra sipas teje, sulë do vazhdoj me ty. Tani këtu duket qartë që ka intencion dhe duket qartë që trajtimi nuk është i barabartë me qytetarët e tjerë të Republikës së Shqipërisë. Do thoni ju është ka qenë ministër edhe çfarë punë e madhe. Ne duam ndërtojmë një republikë e cila është punë e madhe se kemi kaq vjet që kërkojmë peshin e drejtë. Tani vim te momenti. Ju i bët një pyetje zotit Haxhia, avokatit nderuar, a ndodhet në presion gjykata? Dhe ai u mundua të thoshte që gjykata nuk ka presion nga ndërkombëtarët më shumë. Në fakt, kjo zgjatje në kohë e vendimarrjes nuk mund të argumentohet me arsyetimin që gjykata po i bën vendimit. Pse? Ne jemi këtu në kushtet e një gjykimit të posaçëm, që është gjykimi shkurtuar, nuk është një gjykim i zakonshëm, ky që merr kohë, gjykojnë provat e me radhë. Gjyqtarët provat i kanë marrë në seancë paraprake dhe provat e reja sot nuk mund merresh.
Smereshin do të prova. Pra ju po thoni kanë të gatshme, nëse gjyqtarët e kanë pas dosjen nga seanca paraprake e çfarë po fundit, bëjnë atje deri vjetor? sot dhe ata kanë gjykuar mbi ato provat. Po sipas teje, dakor, ju thoni nuk po rrin aty për të shkruar vendimin, për të arsyetuar. Pse po rrin aty? 99.9% gjyqtari ku vetëm me gjykim të shkurtuar e ka pas dosjen, gjykimi seanca është thjesht oralitet Po çfarë për ndodh debat. aty mbetet një pikë pyetje, çfarë ndodhi aty në këtë vjetor? Në gjykimin tim, ky gjykim mbar tension dhe gjykata për mua se nga se qysh se tek është nën dilemat e veta, unë uroj me shpirt që gjykata të marrë një vendim të drejt bazuar në prova, nëse ai ishi pafajshëm ta shpallë pafajshëm, nëse ai ishi fajshëm ta çojë atje ku i takon dhe të mos bëj as koka turku, nga ana tjetër të mos të haj presionin e politikës. Ndërkohë që vendimi po merret në këto momente që ne po flasim, ju kujtoj të nderuar teleshikues që kamerat nuk punojnë për shkak të afërsisë me burgun brenda sallës së gjykatës. Telefonat e gazetarëve nuk lejohen, prandaj nuk kemi edhe lidhje drejt për drejta apo mundësi që ta transmetojmë live këtë seancë. Po sipas informacioneve të fundit, të gjithë janë në sallë, edhe zoti Tahiri dhe vendimi po merret në këto momente që ne po flasim. Bushati, ke një koment, një hamendsi, do ta jap sulmi një herë. Çfarë ka ndodhur në ato 10 orë thuajse të mbyllur të tre anëtarëve të gjykatës? Trupës gjykuse? Këtu pasaj jemi në rrafshin e basteve, po si gjithë e kemi, ideja ime është që ky është një vendim me aq përgjegjësi, me aq presion nga gjitha palët, sa gjykatësit duan një lloj mbrojtje dhe qoftë dhe njërit ketë qenë kundra, pra duan, do luftojnë të marrin një vendim unanim, sepse nesër po që njëri ndryshe dhe dy tjerët ndryshe, kjo do i shkaktonte të gjitha palëve probleme. Dhe kjo mund të ketë qenë një nga arsyet që i ka shtyr të sheshojnë gjërat me njëri tjetrin, por të mbrojnë krahët dhe nga ndërhyrjet që kanë pasur nga dy palët. Kujtoj që asnjë prej tyre nuk ka kaluar vettingun. Në një farë mënyrë, hedh hije dyshimi mbi vendimin që ata do t'japin, ose ndikon ky fakt? Psikologjikisht. Fakti që ata s'kan kaluar vettingun rëndon pozitat e Saimir Tahirit për mua. E kuptoj. Ka një presion vettim individ. Më fal, Sulo, ma kërkove fjalën disa herë. Çfarë ka ndodhur sipas teje aty brenda dhe sipas teje çfarë po artikulojnë tani? Do dënohet sipas teje? Sipas meje, po do shpallet i fajshëm, për të përgjigjur me një herë. Ndërsa çfarë po ndodh, nuk jam dakord me avokatin që thotë që është gjykimi shkurtuar. E shpjegoi zoti Max Xhia, ata nuk po bëjnë vetëm dispozitivin e vendimit. Ata po bëjnë arsyetimin. Po pse po e bëjnë këtë arsyetim që zakonisht nuk bëhet? Po e bëjnë për të shmangur vështirësitë e mëdha që kanë nga presioni për ta shpallur të fajshëm. Ky është mendimi im, po dhe mendimi i shumë njerëzve të tjerë, duke parë procesin. Kush po bën presionin që ta shpallë të fajshëm? Ndërkombëtarët. Po pse ndërkombëtarët do donin një drejtësi pa drejtësi? Ja dhe shpjegoj. Sepse prokuroria jonë nuk ekziston. Siç e tha Bushati, prokuroria e ka sabotuar procesin, nuk e ka ndërtuar. Procesi është sabotuar edhe nga i prokurori parë që nxori rodhi informacione në media. Edhe nga prokurorët e tjerë, mbas emërimit të artë të Markut. Pse? Sepse në qoftë se mesazhin e parë të ambasadorit Lu, që bëri paralelizmin me qafën e barit, me revoltin e qafës e barit, ata e morën për të mos ta dënuar Saimir Tahirin, i ka ndërprer, kjo është informacion, i ka ndërprer hetimet, i ka ndërprer. Në moment që ambasada amerikane ka ndërhyrë sërish, i kanë rifilluar prapë. Dhe sot është qesharake për çdo qytetar që Saimir Tahiri hetohet për aferën me Abilajt dhe jo për kanabizimin në përgjithësi. Kjo është nonsens i madh. Avokati mund të hidhet për pjetë dhe të thotë që si mund të shpallet pavajësi jashtë dosjes. Nuk po flas për këtë. Po flas që prokuroria jonë ka sabotuar çështjen. Dhe çak po ndodh? Po ndodh që siç ndodhi me dekriminalizimin dhe me reformën e drejtësisë, janë dy ligje që do t'i dëgjojmë shpesh, më shpesh se që kemi dëgjuar. Dekriminalizimi është një ligj që bie në gjykatë kushtetuese me 5 minuta. Reforma në drejtësi në Strasburg bie me 5 minuta. Po çfarë po ndodh? Në mungesë të organeve tona kompetente, në mungesë të profesional, domethënë të integritetit profesional të prokurorisë dhe gjykatës, po veprohet me precedent. Dhe do bëhet shembull.
të shohim nëse është kjo arsyeja, shembull për çfarë? A duhet Saimir Tahiri kur ban për integrimin? Po patjetër. Edhe një vit më parë, kur thuajse një vit më parë, në prill të 2018-s, kur Rama kthehej nga një takim tjetër me Merkelin në Berlin, deputet gjerman dhe jo vetëm gazeta gjermane kanë artikuluar pikërisht këtë gjë, pra domosdoshmërinë e një gjyqi dhe ndoshta dënimit të Saimir Tahirit. Unë duhet të bëj një shpjegim të situatës nga fillimi deri në fund. Qëndrojmë pak te dhoma e këshillimit si shfolëm dhe më pas përgjigje kësaj pyetje. Tu shpjegohet. Çfarë sipas teje? Jo, hamësi me dhënë të gjithë. Konteksti është ajo që vendos se çfarë vendimi do të merret. Pra, ky vendim që merret aty nuk mund të merret nga ajo dosje e prokurorisë aty. Se ajo dosje të gjithë jemi dakord dhe edhe vetë prokurorët ishin dakord në sallën e gjyqit që ishte pa plot. Ziheshin me një tjetrin pse se kemi këtë dhe pse kemi atë. Pse e ke shkruar ashtu dhe pse e ke shkruar kështu. Dhe këtë tregonin gazetarët. Po, nuk e shikonin dhe ziheshin aty në sallë gjyqit, ziheshin me një tjetrin. Kjo është e qartë. Po e dënuan me një dosje të tillë pastaj. Ne kemi një dosje që çalon shumë dhe që vetë prokurorët me njëri tjetrin, që ishin 3 prokurorë që nuk merreshin vesh me një sepse secila pjesë e tjetrit çalonte dhe ata filluan. Po çfarë ndodhi? A është ky dështimi i qëllimshëm i prokurorisë? Unë nuk jam dakord me këtë. Pse s'jam dakord? Sepse vërtet prokuroria ka një presion dhe normale që në këtë presion, në një proces të kontrolluar, i cili nuk duhet të kalonte kufit e një marrëdhënie me Saimir Tahirit dhe kushërinjve të tij, dhe mos të zgjerohej më në një marrëdhënie të Saimir Tahirit me kanabizimin e vendit, me përgjegjësinë e kryeministrit, me përgjegjësinë e ministrive të tjera. Për shembull, a kishim mundësi që Nezar Seiti të dëshmonte në gjyqin në procesin e Saimir Tahirit? E kishim mundësi se ishte këtu Nezar Seiti. Nezar Seiti iku në Itali u ekstradua, ndërkohë që ishte duke vuajtur çështja këtu. Apo jo, në qoftë se do të kishim përgjegjësi politike dhe qeveria nuk do të ishte më për shkak të kanabizimit të vendit, Nezar Seiti nuk do të ikte politikisht në Itali për të shmangur dëshmin këtu. Ne sot i kemi me letër porosit dëshmit e habilave, se çfarë i ka interesuar prokurorisë italiane. Prokurorisë italiane nuk i ka jetuar veprimtaria e tyre në Shqipëri. I ka interesuar veprimtaria e tyre në Itali. Ne nuk kemi një dëshmi shumë të rëndësishme për shkak se drejtësia shqiptare e gjendur në presionin e kësaj qeverie, nuk ka dashur ta marrë. Ju thoni që ka presion vetëm nga qeveria e gjykata sot. Akuza e parë për Saimir Tahiri nga qenë në 2015 nga Dritan Zagani. Dhe s'është thirrur fare. Dritan Zagani as është thirrur fare, dhe nuk mund të thirret sepse Dritan Zagani është shpallur armik nga Edi Rama. Në qoftë se është Edi Rama kryeminist, nuk mund të bëhet procesi drejt për Saimir Tahiri. Ka azil me ata argumente. Dhe probabile. Ky s'është një proces i drejtë, ky është një proces i padrejtë në kushtet e një presioni politik. Pra kush e bën këtë presion politik? Ky është proces politik i drejtuar nga Edi Rama, i kontrolluar. Dhe nëse Saimir Tahiri do dënohet, sot do dënohet sepse Edi Rama se intereson një dënim i tillë i Saimir Tahirit, i but, që edhe ai të kaloj pa lagur, edhe Edi Rama të shfaqsohet, thotë ja kush është afajtori të punës zgjidhëm dhe integrimit bëhet. Ky është një proces i kontrolluar nga Edi Rama. Edi Rama u detyruar të nëshonte dhe të bënte një proces kontrolluar për Saimir Tahirin që të lante duar qeveria e tij dhe të kishim një të dënuar, ndërkohë që Edi Rama është dakord me pjesën e fundit. Edi Rama ka qenë dakord që të zvaritej siç ka ndodhur procesi. Edi Rama do t'ia shkarkojë gjithë atë që ndodhi në 2016, ta mbyllim një Remir Kanabisin me një dënim për Saimir Tahirin, i cili do të jetë disa vjet me shkurtime me gjëra me politike. Dhe të thotë ja ku jemi, një përgjigje se gjetëm, kanabizimi s'është më, le të hyjmë Bashkimin Evropian. Bushati, ju foli pak më parë për një presion nga ambasada amerikane, një prani në çdo, ka qenë në sytë të gjithëve, në çdo seancë tjerë. Po jeni dakord që ka patur dhe presione të tjera për shkak nga qeveria, si thot Abilekaj? Ndaj këtij procesi gjykatës në lidhje me këtë proces, dhe pse, cili është qëllimi? Padyshim. Unë mbaj mend tërmetin kur dolën përgjimet italiane. Hapni arkivat dhe ktheni fjalimet e Edi Ramës. Sharjet e tij ndaj prokurorëve janë të barabarta me turfullimat e Sali Berishës kundër Ina Ramës. Pra, aq keq është gjendur Rama ditë sa hapni të gjitha mediat pro-qeveritare i kanë hyrë me libër shtëpie prokurorëve. I kanë hyrë deri në krevat, ke gratë, ke burrat, ke borxhet, ke kredit, ke gjithë shka. Pse? Sepse u bë një front presioni duhen goditur prokurorët që mund të na marrin Saimir Tahiri. Jo se Edi Ramës i prishej Terezia për Saimir Tahiri, sepse ai vetë tha, po të dali kështu si çështa, për mua është një vemje pa denjë për racën njerëzore. Por presioni u bë
që pikërisht të arrinim këtu ku jemi sot, vetëm tek gjykimi i marrëdhënies Habilaj Tahiri dhe jo i hapjes së një procesi të kriminalizimit të çdo qelizet të shoqërisë shqiptare. Pra, këtu duhej bërë Nurembergu, në fakt u bë gjyqi i një banditi me i bandit tjetër, i marrëdhënies midis dy banditëve. Këtë shpëtoi presioni i qeverisë për ta reduktuar, për ta trukuar, për ta zvogluar sa më shumë këtë proces dhe ne kemi ardhur në këtë pikë sa prokuroria shkoi e lexoi atë akt akuz paçavure, për cilën unë thash, me atë dhe unë po t'isha gjyqtar, sot nuk e dënoja Saimir Tahirin. Dhe kush është ironia e drejtësisë të re që ne po duam të vendosim? Që nuk do bëhet drejtësi mbi faktet, po do bëhet drejtësi duke vënë balans presionin e Edi Ramës dhe presionin e pasardhësit Lus, ata që duan të ruajnë faqen e miliona eurove që kanë harxuar për reformën drejtësi dhe këta që duan të ruajnë faqen e pushtetit. Drejtësi mbi faktet nuk do ketë. Nuk do ketë. Si fillim, nuk do ketë. Edi Rama sot është interesuar të shpallet i fajshëm Saimir Tahiri apo jo? Unë them që nuk është interesuar. Edi Rama. Kështu që nuk ka Edi Rama më fuqi as Sali Berisha as Basha. Kjo është loja. Këta e kanë humbur të drejtën për të qeverisur dhe për të bërë presion më. Qofse Saimiri sot. Edi Rama sot, edhe nëse dënohet Saimir Tahiri, edhe nëse lirohet Saimir Tahiri, del i fituar, sepse ai ka shmangur procesin e madh të kriminalizimit gjithë shoqërisë. Ne po zihemi sot, bleu Byzylyk, nuk ka pasur dëshkimet të ministrave në pushtet për të se ka përgjegjësi. Bleu Byzylyk Mojsiu. E di pse e kanë kundur këtë. Atëherë, shpërdorim të tyre 5 vjet, shpërdorim të tyre. Ky është lajmi i parë që më vjen. Bien akuzat e drogës, shpërdorim vendimi. Detyre rikualifikim vepre. 5 vjet, tani kam mesazhe pa fund që më çojnë të njëjtën gjë, ndëshkim vepre, faktor për shpërdorim detyre, 5 vjet është dënimi për Saimir Tahirin, është artikuluar pak sekonda përpara nga gjykata. Në aplikim Në aplikim 3 pika 4 vite burg. Do na shpjegojnë më pas gazetarët se çfarë do të thotë. Më fal? I ulet 1/3 e dënimit. Nga 5 vjet ulet 1/3, asë është gjykimi shkurtuar. Me shërbim prove. Po një shërbim prove që do me thënë? Shërbim prove do të thëmë që pezohet ekzekutimi dënimit me burg. Prove 3 vjet. Po, dhe kalon në shërbim prove që do të thotë... Shërbim shtëpi. Jo. Shërbim prove vendoset bëj punë pranë një komuniteti, pranë një... Shërbim të komunitetit. Jo, shërbim prove është me kontroll. Absolutisht me kontroll, por në shërbim komunitetit. Pra duhet marrë në fund të muaj në Pra nuk shko në burg. Me këtë vendim nuk shko në burg. Ja kam pezuar ekzekutimin e dënimit me nenin 59 kodit penal. Kështu që nuk shko në burg me ato vendimi. Me këtë lloj vendimi që janë frazat e para që po arrin gazetarët të shojnë me mesazh. 3.4 vjet shërbim prove. 3.4 vjet shërbim prove. Spahiu, 3.4 vjet shërbim prove ç'do të thotë? Na e shpjego si jurist. Po, mendoj që më doli ajo që thash para 10 minutash, që e para Saimir Tahiri do dënohet, por në praktikën dhe precedentin e eksperiencës gjithë gjykimeve politike, ashtu si Nexhmia Hoxha u dënua për kafe, ashtu si Al Capone u dënua për kalim whisky pa dogan, ashtu si Gruevski i cili kryu shumë krime po dënohet për blerjen e një Mercedes-Benzi, edhe Saimir Tahiri, gjykata jep një vendim për ta deklaruar fajtor, por duke e zhveshur nga akuzat e trafikimit të lëngëve narkotike, dhe nëse këto akuzë do ta kishte qenë fillim Saimir Tahiri, pandehuri Tahiri, nuk do t'ishte as subjekt i gjykimit nga gjykata e krimeve të rënda, por do ishte subjekt i gjykimit në gjykatën penale. Ajo çfarë mund të them është që ky vendim do të përdoret politikisht ashtu siç Mali i Zi i dha fjalën Bashkimit Evropian para hapjes negociatave,
që do dënoj disa zyrtar, dënoj në gjykatën e shkallës parë 22 zyrtar dhe mbas 6 muaj sheni, Mali i Zi i liroi i shpallit pa fajshëm gjykatën e apelit dhe gjykatën e shkallës lartë. Pra ju po thoni është dënim e gjasme, gjithsesi. Ajo çfarë unë parashikoj është edhe ky vendim me 5 vite heqje lirie nuk është në formës prayer, pasi i Pandehuri Tahiri dhe avokatit ti do të ankimojnë vendimin në gjykatën e apelit, dhe në gjykatën e apelit unë mendoj që do të ketë dhe një reduktim dënimi apo një modifikim të akuzës, dhe mendoj që deri në gjykatën e lartë e cila akoma nuk është ndërtuar dhe nuk funksionon, kjo çështje penale do të shkojë drejt pafajësisë, po pasi Shqipërisë t'i hapen negociatat në Bashkimin Evropian. Me komentet e parë dhe me gazetarët. Bushati, komenti i parë. 3 vite gjysmë shërbim prove, pra punë në komunitet, nëse kuptoha, si Berlusconi, Jo si Berlusconi, tani mbetet të gjejnë dhe gjushin e ri, që të bëj një letër që ky do punoj pranë bashkisë time për të bërë burr më i mirë, edhe mbaron. Kjo që për batut. Që për batut, po ka që thjesht. Do me thënë, në qoftë se ne vum në balans presionin e rilindjes dhe presionin e atyre që po na shesin fabulën e reformës në drejtësi, edhe njëra akoma, kemi parë që presioni i rilindjes është shumë i fortë se presioni i atyre burrave ose grave që duan spektrin e drejtësisë, po kanë çfarë bashkuar konsideroni këtë dënim? Pra një lloj paqëtimi i të gjithëve që ka bërë gjykata, e ka dënuar, por edhe nuk do futet në burg, do shkojë thjesht në komunitet, i ka bërë qeverinë ambasadës amerikane, qeverisë, domethënë çfarë lloj vendimi e konsideron? Unë e konsideroj një vendim që nuk po marr të net kazanit shqiptar, por që për 2 vjet me radhë shkruhet në gjithë mediat botërore, hambari kanabisit në Shqipëri. Shqipëria po bëhet tmerri Italisë dhe tmerri Evropës. Nga Franca në Italinë, Zvicër, në Gjermani, flisnin për trafikimin shqiptar. Tani i bie që gjithë këto tituj që na pas kanë nxirr imazhin e Shqipërisë, Saimir Tahiri t'i laj me punë edukuse në një çerdhe. Ndërkohë që vlen edhe një moment tjetër për t'u theksuar, jo vetëm dënimi si volum, por kemi ndryshim të akuzës, kemi pra nga grupi strukturuar kriminal në shpërdorim detyre. Ajo grupi strukturuar nuk qëndron. Pra kemi një rikualifikim. Kemi një ndryshim. Ka rënë të 3 akuza. Ka rënë të 3 akuza dhe kemi një rikualifikim të veprës. Atë kishte vdekur prokuroria Arta Markut. Grupin e strukturuar kriminal, ata sharlatanët e prokurorisë që ziheshin me njëri tjetrin dhe s'dinin që thoshte njëri dhe që nuk thoshte tjetri, se atë shfaqje ishin urdhëruar tjetrin, erdzuan ata një javë më përpara. Po, Basir Çollaku, për njëherë dhe më pas, sepse shoh që më kërkon fjalën. Çollaku, çfarë konsideron vendimin? Rikualifikimin edhe vitet? Më duket se këta rikualifikimet e veprave urbane dhe të rilindjes, por Regjia, të lutem vituni me Anila Hoxhën, po kërkon të futet letrat për drejt. Po. Po, atëherë, mundem apo do flas kolegja? Jo, ju, ndërkohë po bëhet gati lidhja direkte. Okej. Atëherë, Eni, lutem. Jo, do më falësh. Basir, do më falësh. Basir, më fal vetëm një minutë se shikoj janë live Saimir Tahiri për kamera. Të lutem. Je gazetar, më mirë kupton. Duket si kemi live dhe ka një prononcim Saimir Tahirit. Nga gjykata qëndrojmë bashkë, shohim artikulimin ditë parë për mediat me njerë mbas marrjes së vendimit, rikualifikimit, siç ju thash në rrotë shikues. Më rezervoni drejtën ta përtyp një këtë estradë që ndodhi se Të shpresojmë që kemi mundësi ta transmetojmë live, të lutem jemi live. Gjykata më tha që nuk jam krimin. Nuk jam pjesë një grupit strukturuar kriminal, po disa kushëri. Janë problemet e lidhjes direkte, si thash, për shkak këtë problematikës që kanë kamerat pranë institucionit të edukimit pra burgut që është afër. Nesër po juftoj që të ndajmë bashkë ca me
ekipit të Nuk gjohet. Ja, prisni deri nesër, unë nesër do komunikoj me mediat, kështu që më vjen keq. Kvalifikimin e veprës dhe rrëzimin e 3 veprave për cila gjatë tyre muajve ka patur një betejë gjyqësore nga lur fort. Po mundohem ta lë të nderuar teleshikues këtë lidhje për drejt me shpresën që mund të kapim diçka nga ky artikulimi i zotit Tahiri në ambientet e jashtme të gjykatës për të kuptuar megjithatë po shoh që po e fton gazetarët në artikulime të tjera të ditës së nesërme. 2 vjet jam metuar si pjesë e një grupi kriminal që kanë bërë trafik droges. Nuk e bërë këtë. Nuk e as pjesë e grupit kriminal. Nuk e as trafikant, nuk e bërë trafik droge, nuk e ndihmuar në trafik droge. Po me aq sa dëgjova dhe arrita të kuptoj, kanë përdorur emrin. Atëherë, e kemi të vështirë. Është Inshallah nuk i përdor njëri emrin se e ëngrët. Po edhe një herë. Unë konsideroj asgjë fitore, kjo është vetëm maja e betejës time. Po, ku je aty poshtë në të shoh? Po, prisni deri nesër, edhe mua më duhet kohë që ta kuptoj këtë që ndodhi, se Zoti Tahiri, gjykata në argumentat e saj përmendi kanalizimin e fondit. Në një farë mënyre juve u akuzoi për mosveprim si ish ministri. Nuk e dëgjova kështu. Po mbetet ta dëgjoj gjithë se më I zgjedhin institucionet. Ku vete? Unë do preferoj të ndroja gjithsesi për shpërdorimin e tyre, pse ca kushërin mi përdorën emrin tim. Jam dhe unë kështu, duhet gjej edhe unë një shteg se si ta lexoj mendimin e gjykatës, se kam pamundur sot. Por gjykata tha që nuk ka prova të cilat vërtetojnë se ju keni marrë dhurata nga dyshuarit Habilaj, po nga ana tjetër tha ndërkohë se ka të dhëna dhe indicie se ju njiheni me ta dhe kishit kontakte. Edhe një herë, të presim. Edhe unë jam shumë kurioztar ta ri dëgjoj atë që ta ri lexoj atë që dëgjova. Gjykata tha që nuk je pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, nuk pas kam bërë trafik droge, po me që ca kushurinj kam përdorur emrin tënd dhe ti ishe ministër, ke shpërdoruar detyrën. Tani ku di unë duhet ta gjej rrugën që të lexoj një vendim tillë për mua qesharak. Do ishte shumë më fisnike ta kishin bërë si burrat më dënon. Kështu është edhe qesharake. Sigurisht që do apeloj. Kjo as do diskutim. Zoti Tahiri, sa që ky është fillimi i betejës, si do të vijojë beteja juaj? Më lini, edhe ju jeni lodhur, edhe unë kam gjithë ditën që rri këtu, pavarësisht se nuk jam lodhur, po më lini ta përtyp se nuk di edhe t'ju them më shumë. Isha më i qartë kur hyra, se sa tani kur dola. Kështu që më duhet ta kuptoj gjithën, më duhet ta kuptoj, është si të shkosh në një provim, mësuesja të thotë që ke mësuar, po ke mësuar shumë mirë, po ai po të vë një 5. Si të them unë tani? Si të them? A vazhdoni të keni besim të drejtësia duke qenë se keni pas këtij vendimi? Po e përsëris shumë shpesh edhe më vjen keq edhe për ju se duket sikur zgjidhem. E kam pak vështirë t'ju them një gjë kristalt qartë,
Se më thanë si e trafikant, po me që i ke kushurin, ke shpërdoruar detyrën. Çfarë të them unë tani? Si t'ja bëj, për gjithë kushurin idiot që kemi në farefis dhe duhet më përgjithësi, se unë nuk e di, duhet ta kuptoj. Ju vura re se gjatë leximit keni ndënjur këtu ndjekur edhe procesin e shekullit për 2 vjet, më vjen shumë keq për ty që je aty poshtë. Thot populli, po, ku di. Të shtrënguar me njëra tjetrën, në fakt po luteshit, apo ishte për shkaq? Për familjen time dhe për shëndetin tim nuk i lutem për gjëra që i kam ndor vet. Kështu që s'po lutesha, se di pse i kam mbajtur dorë, nuk di se të them për këtë. E fundit, ju përpara se të tërhiqë gjykata ndon këshillimi, i thatë gjykatës se drejtësia është në dorën tuaj. Tashmë në dorën e kujt është drejtësia, zoti Tahiri? Që mos ta zgjasim se janë në pyetje drejta, po që unë kam frikë do jap një përgjigje jo drejt. Kështu që me lini nesër është një ditë tjetër për të komunikuar bashkë nëse ju do ja keni Terezin të dëgjoni mua. Unë do e kem sigurisht Terezin t'ju flas juve dhe nëpërmjet juve qytetarëve. Po nuk di ç'të ju them. Fitove apo humbe sot? Më thanë që ke ca kushurin që kanë përdorur emrin tënd, kështu që ke shpërdoruar detyrën. Ç'të them? Ç'mund t'ju them? Ruani veten nga kushurin. Fitove apo humbe sot? S'ka lidhje. Çuna faleminderit e juve. Ishte artikulimi i parë i Saimir Tahirit, nderuar teleshikues, pasi ka marrë vendimin. Kujtojmë, pretenca prokurorisë ishte me 12 vite, ndërkohë gjykata është artikuluar sot për 5 vite, që shkon në 3 vite e gjysmë me shërbim prove, duke rikualifikuar veprën penale. Si që shikoni është zoti Tahiri, i cili po largohet nga mjetet e gjykatës në shoqërinë, si që shikoni edhe të mbështetësve të tij, në fakt ata i kanë shoqëruar gjithmonë në seancat e pyetjeve në prokurori apo seancave në gjykat, ka qenë gjithmonë shoqëruar nga mbështetës të tij, janë thuajse gjithmonë të njëjtët persona, dhe këto janë pamjet e fundit. Kujtoj edhe një herë që Saimir Tahirit janë rrëzuar 3 akuzat dhe është dënuar vetëm për shpërdorim detyre. 5 vite me gjykim të shkurtuar, 3 vite e gjysmë. Nuk do të bëj burg, si tham, edhe gjatë diskutimeve në panelin ton, pasi do të kryej dënimin në shërbimin e provës. Pas pak minuta është rridhemi drejt për drejt me Anila Hoxhën, e cila do të na njohë më tepër me çfarë ndodhi brenda sallës, ku artikulua gjykata. Janë pamjet e fundit, nderuar teleshikues, ndërkohë që ju kujtoj edhe një herë prap pretencën që në 10 shtator prokuroria dha me 12 vite, në rast dënimi konvertohej në 8 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. Kjo ishte ideja, ndërkohë patëm një rikualifikim të veprës penale dhe ai u akuzua për shpërdorim detyre dhe jo 3 veprat e tjera që ishin, ju kujtoj, trafiku i lëndëve narkotike, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grup i strukturuar kriminal. Ishin 3 akuzat e para, të cilat më pas ranë dhe u transformuan, u rikualifikuan në shpërdorim detyre. Kujtoj edhe një herë, për shkak të këtij rikualifikimi, Saimir Tahiri dënua me 5 vite, të cilët konvertohen në 3 vite e gjysmë për shkak të gjykimit shkurtuar dhe janë 3 vite të cilat nuk do ta çojnë atë në burg, po në një shërbim prove detyruar, pra punë në një lloj mënyre pranë komunitetit. Ose paraqitje pranë. Me vështirësi e dëgjuam se çfarë tha Saimir Tahiri në artikulimin e tij të parë, duke i qetë pak i qartë sipas tij, ishte ironik. Nuk e di, e mbylli me një frazë huazuar nga një film, nesër është një ditë tjetër, nga Via Colvento, po nuk e di nëse kjo, kush ishte aktrimi në të gjithë këtë, kush ishte skena, teatri dhe çfarë do e quajmë, drama apo komedi, të gjithën. Bushat.
Për mua ishte një histori që filloi si fars dhe natyrisht mbaroi si fars. Ishte një histori që u minua që në fillim, u minua nga mazhoranca, u minua nga Edi Rama, u minua nga Arta Marku, u minua nga prokurorët që u hoqën nga çështja, u minua nga ajo që tha Antoni që akuzuesi parë Dritan Zagani as nuk u morën pyetje. Pra, nga kjo pikpamje, unë atyre gjyqtarëve që kanë marrë vendimin sot nuk i vëfaj. Madje mund t'i vëfaj se kanë dhënë më shumë dënim se ç'duhet. Me paçavuren që i çuan mbi tryez disa prokuror bashkibozuk, ata s'mund bënin më tepër. Prandaj them filloi si fars dhe mbaroi si fars. Ka drejt Saimir Tahiri që bën dhe ironi dhe thot po t'ishin burra le të më dënonin, me akuzat si grup kriminal. Sepse ai ishi bindur që historinë ja ka shkatruar tjetër kush. Tani që e gjithë historia të bëhet qesharake, pra që qesharakëzimi të shkojë deri në fund, unë pres gazetarët pranë qeverisë të thonë që Saimir Tahirin e liroi opozita për t'i prishur Edi Ramës integrimin. Këtu mbaron pastaj gjithë komedia. Okej, di që është gati Anila Hoxha, po në fakt i ndërpreva zotit Çollaku më parë fjalën, kërkoj ndjes Çollaku, do lidhem vetëm disa sekonda dhe pastaj do dëgjoj gjatë. Vetëm disa sekonda me Anila Hoxhën e cila është në ambientet e jashtme të gjykatës. Anila, të lutem, mund të na tregosh çfarë ndodhi në sallë? Gjykata e krimeve të rënda, sikurse u informuat, shpalli fajtor Saimir Tahirin, ish ministër të brendshëm, për një akuzë për cilën në fakt prokuroria e krimeve të rënda asnjë kishte patur në fashikujt e vet. Ishte një akuzë e re, ajo është përdorim të detyrës, ndërsa për 3 akuzat për cilat prokuroria e krimeve të rënda kërkoi më herët 12 vite burg në aplikim të tyre 8 vite burgim për shkak të gjykimit të shkurtuar, u rrëzuan dhe pasi nuk kishte prova dhe për këto vepra Saimir Tahiri u shpalli pafajshëm. Bëhet fjalë për veprat penale të trafikut të drogës, pjesëmarrjes në grup të strukturuar kriminal dhe kryerje të veprave në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Këto vepra u konsideruan si të paprovuara nga gjykata e krimeve të rënda, ndërkohë që u shpall fajtor, siç e thash, për shpërdorimin e detyrës, u dënua me 5 vite burgim, por për shkak se është pranuar aplikimi i gjykimit të shkurtuar, ky dënim sipas gjykatës zbret në 3.4 vite heqelirie dhe që sërish sipas gjykatës ky dënim prej 3.4 vite heqelirie konvertohet në shërbim prove, një institucion i cili ndodhet fare pranë gjykatës së krimeve të rënda. Ndërkohë, e njëjta për të njëjtën fabul dhe në të njëjtën sikurse unë përmenda, edhe ish drejtori i policisë së Vlorës Jael Çela u shpall fajtor jo për 3 akuzat për cilat prokuroria e krimeve të rënda thotë se jetoi gjatë dhe dorëzoi 57 fashikuj. Ai nuk u shpall për asnjë nga veprat penale që unë përmenda, por pati sërish rikualifikim të veprës penale, ai u shpall fajtor për shpërdorim detyre, u dënua me 5 vite burgim, në aplikim të gjykimit shkurtuar, ky dënim zbret në 3.4 vite heqelirie, ai nuk përfiton shërbim prove apo dënim me kusht, ndoshta për shkak sepse i është shmangur drejtësisë, nuk ka dalë përpara drejtësisë dhe vazhdon të jetë në kërkim, po ndoshta mbas këtij vendimi zoti Jael Çela ka për tu vedorzuar përderisa u rrëzuan të 3 veprat për të cilat avokati i tij gjatë ditës sotme këmbuli pafajësinë, sikurse dhe ish ministri i brendshëm. Po ndërkohë, për mos vlen për tu theksuar se gjykata e krimeve të rënda si mas plotësuese për ish ministrin e brendshëm Saimir Tahiri, përveç shërbimit të provës që do të zgjasë 3 vite, dhe gjithashtu mas ndaluese për të përfshirë në funksione publike për afatin e 3 viteve të ardhshme. Sidoqoftë, ky është një vendim i shkallës së parë dhe pritet që të ketë një apelim jo vetëm nga prokuroria e krimeve të rënda, e cila nuk doli nga hyrja e publikut, por ka preferuar të dalë nga hyrja tjetër, po do të ketë gjithashtu dhe një apelim nga Saimir Tahiri, të cilin ju e ndoqët dhe pat që ai ishte i befasuar edhe i pakënaqur. Pyetje, si e priti në sallë Saimir Tahiri vendimin? Gjatë kohës që gjykata e krimeve të rënda po lexonte vendimin i cili më pas u lexua përmbledhasi edhe i argumentuar, Saimir Tahiri në fakt mbante të shtrënguara të dyja duart, për cilat unë në fakt e pyeta nëse bëj fjalë për një gjendje emocionale apo një lutje, edhe siç duket në fakt ishte më tepër pavarësisht se lexoi i ftohtë në dukje dhe i qet duart e tratuan dhe natyrisht përpara gjykatës duket se nuk ka shumë qetësi askush, ndoshta askush nuk është i qetë para gjyqësorit pavarësisht vendimeve që ajo jep.
ndërsa menjëherë sapo u shpall vendimi pati një reagim nga mbështetësit e tij, të cilët duart trokitën jo vetëm në sallë, por ata e pritën ngrohtësisht edhe në ambientet e jashtme. Në fakt mbështetësit e Saimir Tahirit, të cilët nuk e kanë trajtuar gjatë këtij procesi gjyqësor, kanë qëndruar gjatë gjithë ditës së sotme në ambientet e jashtme të gjykatës së krimeve të rënda, dhe është hera e parë gjatë nisjes së këtij procesi në qershor të këtij viti që ata hynë edhe në sallë për të ndjekur vendimin e gjykatës. Nuk ishin të pranishëm gjatë kohës që Saimir Tahiri u mbrojt, nuk ishin të pranishëm edhe gjatë kohës kur ish drejtori i policisë së Vlorës u mbrojt përmes avokatit, por ata zbritën në sallë në momentin që gjykata la dhomën e këshillimit dhe doli për të shpallur vendimin e saj. Anila, pra do kemi apelime si nga prokuroria, ashtu edhe nga avokatët, nga zoti Tahiri dhe nuk di më pas nga zoti Qela. Natyrisht, përderisa prokuroria e krimeve të rënda kërkoi 12 vite burgim për 3 akuza të forta që e lidhin dhe dyshojnë Saimir Tahirin si ish ministër me veprën e trafikut të drogës, veprë e rëndë kjo në fakt, edhe me 2 vepra të tjera që kanë lidhje me grupin e strukturuar kriminal, patjetër dhe për faktin se prokuroria e krimeve të rënda këmbguli dhe bazoi të gjithë në fakt qëndrimin e saj për sa i takon bllokimit të 4 ngarkesave me drogë në Itali, natyrisht që pritet që prokuroria e krimeve të rënda të jetë e pakënaqur, po ne do të shohim në ditën e vijim se si do të jetë ky qëndrim i prokurorisë dhe ky apelim i prokurorisë, përderisa në fakt gjatë pretencës prokuroria gjithë pretenca e saj shfaqi disa probleme, ndoshta edhe disa kundërshti të cilat ne i kemi raportuar, përderisa në seancën e pretencës vetë prokurorët ishin kontradiktor, në fakt 2 nga prokurorët ishin kontradiktor, edhe të paqartë nëse për Saimir Tahirin po kërkonin dënimin e tij për 4 episode që bëhet fjalë për ngarkesat e drogës në Itali, apo edhe për ngarkesën për 4 ton drogësh të bllokuar në fshatin e Babicës në Vlorë. Në fakt, për këtë paqartësi në fakt edhe sot gjatë ditës sot me orën 9 të mëngjesit kur statoi ky proces, edhe gjykata e pyeti sërish për ta saktuar prokurorin mbi qëndrimin nëse Saimir Tahiri ne akuzonte për 4 episodet e drogës të bllokuar në Itali, për cilin hetuan autoritetet italiane, apo e akuzonte edhe për episodin e drogës të bllokuar në fshatin Babicë, dhe prokuroria saktësoi ditën e sotme se në fakt e akuzonte vetëm për ngarkesat e drogës të bllokuara në Itali. Fakti është që kemi vetëm një rikualifikim dhe këtë dënim për cilin folëm. Dakord. Anila, unë të falenderoj vetëm një batutë të fundit, apelimet priten shpejt apo do të zgjasin kohë? Nëse ke ndonjë ide. Apelimet priten brenda sipas avokatëve. Natyrisht që mendoj se natyrisht që të gjitha palët do të drejtohen shkallës së dytë, që është në krahun tjetër, në krahun e djathtë të godinës, do të drejtohen brenda afateve ligjore, por ajo që vlen për të parë në fakt dhe që do të jetë surpriza brenda surprizës penale të kësaj historie është fakti se si do të argumentojë prokuroria e krimeve të rënda apelimin e saj në mënyrë që të vazhdojë ta mbajë gjallë qëndrimin që ka mbajtur gjatë kësaj kohe në këtë histori, e cila na përfshiu të gjithëve, jo vetëm publikun, po përfshiu gjithashtu edhe ndërkombëtarët që nuk munguan në vëzhgimin e një çështje që i zbriti ata nga ambasada dhe ambiente diplomatike në gjykatën e krimeve të rënda, që shpresohet se së shpejti do të zëncohet nga një gjykatë tjetër, siç është gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nila Hoxha, faleminderit, ezauruese si gjithmonë, nuk besoj se ka pyetje të tjera nga studio. Faleminderit edhe një herë për mënyrën se si ke raportuar të gjithë ngjarjen që nga fillimi, por në mënyrë veçantë edhe për gjatë ditës së sotme. Faleminderit për kontributin në Open. Faleminderit edhe një herë. Do doja të kaloja ke zoti Çollaku. Zoti Çollaku, atëherë njohim vendimin, njohim artikulimin e zotit Tahiri, tani i dim të gjitha. Dua komentin e parë tuaj për vendimin. Ashtu siç e tha dhe veti Pandeuri sapo dënuar, vendimi është një komedi, hetimi në vetveten e tërësinë 2 vjeçare një tragjedi dhe drejtësia sot është një dramë. Ky dënim prej 5 vjetësh në formë shkurtuar në 3.4 vjet është më i vogël se ai i denoncuesit të parë të zotit Tahiri Dritan Zaganit bërë në 1 shtator dhe 6 nëntor të vitit 2015. Flas për kallëzim publik, i cili është dënuar më tepër se sa zoti Tahiri me shpërdorim detyre. Pasojat e këtij shpërdorimi janë pikërisht dënimet të trafikantëve në Itali nga antimafia italiane, me shumë vite burg. Ky është pasojë e këtij vendimi dhe largim nga vendi i arrestit për arsye se ka pasur përpjekje serioze për ta vrarë pasi bëri kallëzimin. Kjo është një provë, një dëshmi e standardit të shkatruar të drejtësisë apo edhe të vetë prokurorisë. Marrim provën tjetër të cilën e përmendi dhe kolega Bilekaj
ekstradimi i paligjshëm i Nazer Seidet të quajtur financierit. Prokuroria për krime të rënda bëri një hetim të cilin e delegoi Durrësit dhe të gjithë e dimë se ç'tha prokuroria në konkluzionet e saj. Është shkelur ligji për shkelur pak. Është e shkruar kjo, nuk është thjesht një parcoledhë, një batut. Këtu shkelet ligji pak. Dhe ajo që sot gjykata dhe prokuroria nuk kanë bërë, është fakti se 219.000 hektar kanabis të kultivuar në Shqipëri në vitin 2016, si pas raportit të Guardia di Finanzas, duhet dënuar populli. Se një fajtor është këtu, kryeministri jo, drejtori jo, polici jo, droga është, e certifikuar zyrtarisht si e kultivuar, eksportuar, trafikuar, nga këta rojtarët e huajse në vendasit si besojmë. Të gjitha këta fakte dhe prova ka gjenë aty. Përveç kësaj, në tetor të vitit 2013 ka pasur hetime për habilet në Shqipëri. Më vonë edhe në Itali derisa na i solli antimafia dhe ne vazhduam me i besua. Vetë zoti ministër ka firmosur shkresa për cilë prokurorisë së përgjithshme për t'i përgjuar. Dhe çfarë ndodhte? Ndryshoheshin numrat e telefonit pas javë, s'kishte çfarë përgjonin muret. Ka edhe dëshmi të tjera të them që nuk janë hasur në gjykatë, nuk janë lexuar. Edhe ka dhe prova të cilat nuk e di se kur janë marrë apo s'janë marrë fare. Unë mund t'ju sjell edhe për vetë kohën e shkurtuar të zgjatjes së procesit një fragment shumë interesant. Një video prej 41 sekondash e ne të gjithë mbajmë mend episodin e makinës me shumë para, me miliona, me qindra mijë, të cilat sipas prokurorisë zyrtarisht ishin të ministrit, më pas dolën të një biznesmeni, më pas dolën anonim, më pas nuk e dim ku shkuan. E keni fjalën për Toyota Yaris? Makina, një minutë. Pra, makina do ta sqarojeni, nuk dalë anonime, nuk e përmend akot. Po, Telbasani këtu. Makina e cila shkoi sipas burimeve zyrtare të momenteve kur ngjarja ndodhi, dhe përplasi deri në Kurumit, hyri me zor, u bë qameti, unë po ju sjell pamjet e një video të cilën prokuroria ka mbështytur se nuk e ka, se s'ka vrapuar fort për t'i gjetur. Të lutem edhe një herë, regjia fokuson pak. Ka shkuar, ja kanë hapur derën pajisisht, e kanë ndihmuar, e kanë shoqëruar. Më fal, ma shpjego dhe një herë, çfarë është ajo video që shohim në cepin e ekranit? Operatori do doja që ta fokusonte video ndërkohë që na e shpjegon Basir Çollaku. Për çfarë video bëhet fjalë? Eni, është makina Range Rover në të cilën kanë qenë parat në atë kohë që ajo vajti dhe shkoi tek Kurum në Elbasan dhe pastaj ndodhi arrestimi, sekustrimi parave, sa kanë qenë brenda, sa janë lënë atje, sa kanë ngelur rrugës, është një gjë që do na sjell prokuroria, do na sjell. Tani e ka shkërmoqur, s'ka çfarë sjell më. Por shive mënyrën çfarë thanë derisa u bë nami, u thy dera, u thy, si ka hyrë mjeti brenda në si është hapur dera, si ka ardhur policia mbrapa, si kanë hyrë të gjithë të lumtur, dhe nuk e di nëse këto persona që shfaqen këtu janë marrë në pyetje, janë marrë në hetim, kanë dëshmuar, kanë ofruar rrethana e këtij episodi kësaj ngjarje. Forestata futet brenda përpara makinës policisë, e cila shkon qetësisht besoj edhe merren vesh atje brenda. Ja do na e shpjegoj tani. Ndaj them që hetimi, siç më drejt kolegët thanë. Po, të lutem na e shpjegoj. Pra, kjo video publikohet për herë të parë. Dhe ju po thoni që këtu tregohet që dera është hapur dhe nuk është thyer. Se për herë dyta mund ta transmetoj prokuroria. Po. Dhe ju po thoni. Nuk e dëgjoj qartë edhe një herë çudem. Të lutem, edhe një herë. Pra, na e shpjegoni se çfarë tregon kjo video. Dhe pse po e bëni publik, si lidhet me çështjen, pyet Bushati. Kjo është video në cilën gjendur paratë e sekuestruara, nëse ne e kujtojmë, ka qenë sota biznesmeni dhe sipas prokurorisë, zyrtarisht këto para ishin të ish ministrit të brendshëm, sipas prokurorisë. Tahiri. Ky është momenti i operacionit që ndigje, ju arrestua këtu, arrestua ndej, po sigurisht ky është versioni zyrtar i përcjell nga prokuroria, nëse ata na japin një version tjetër më vonë, sigurisht ne do ta dëgjojmë. Por kjo është një nga episodet, po them. A ka të tjera? A ka dëshmi që unë kam pasur dëni që kanë qenë ato dosje dhe gjatë procesit nuk i kanë dëgjuar të rrëfen? Edhe kjo mund të ketë ndodhur. Çfarë tregon kjo video? A kemi deklarime të shumta që ai s'kishte ta... Çfarë tregon kjo video? Edhe një herë që të jemi të qartë. Pra, Kjo video tregon se nuk është ashtu siç prokuroria dhe policia na kanë thonë atëherë, po është krejt ndryshe. Siç unë kam të drejtën të pyes dhe të dyshoj se shumë gjëra të tjera nuk janë siç na kanë thënë, por janë ndryshe. Po çfarë tregon, do me thënë, s'po kuptoj. Nuk mund ta zbardhun çështjen sonte as që po shohim ne sot.
Nga versioni i kaluar. Pra, çfarë të reje na sjell, duam ta kuptojmë, janë thjesht pyetje se ne nuk po kuptojmë këtu në studio. Versioni, po mbase ju e keni marrë gjatë edhe keni patronancën e kësaj, po ta kuptojmë të gjithë. Jo. Unë jam një nga kolegët që janë marrë me këtë gjë. Atëherë, që t'i bien drejt. Në versionin e publikuar më herët nga institucionet e hetimit dhe të zbatimit ligjit na është thënë që ka pasur largime, ikje me dhune, ikje me forcë, është përthyer një dera e sipërmarrjes, përthyer makina ku gjenden shkëmparat. Ajo çfarë unë shoh në këto 41 sekonda është krejt ndryshe nga ajo që kam dëgjuar nga prokurorët, nga hetuesit dhe nga investiguesit e asaj kohe, dhe prandaj që mua s'më binte vërteta që serviret, them. Unë po sjell një episod pak sekondësh. Për 2 vjet janë miliona sekonda, nuk besoj se ta përmbysim sonte. Por për treguar thelbin dhe fenomenin mënyrën e ndodhisë. Sipas e cili është versioni? Cila është e vërteta? Çfarë të ndihmon të kuptosh? Unë dua sipas e cili është versioni? Mua më ndihmon vërtetë që këtu janë fshehur shumë gjëra. E kuptoj. Sipas meje. Jam fshehur shumë gjëra. E kuptoj. Okej, do të pyes më pas për artikulimin e Saimir Tahirit, po duke qenë se deri tani nuk kemi bërë asnjë ndërprerje publicitare, kërkoj ndjesë të kalojmë në shkëputjen e parë publicitare për të vijuar pastaj në mënyrë intensive edhe me të tjerat. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi nderuar teleshikues, rikthehemi live, kemi qenë më tepër se 1 orë 30 minuta live pa ndërprerje për shkak të zhvillimeve intensive. Ju kujtoj edhe një herë që është marrë vendimi nga gjykata e shkallës parë për Saimir Tahirin, nga pretenca prej 12 vitesh që kërkoi prokuroria. Kemi patur një rikualifikim të veprës penale, ka rënë 3 akuzat e para për trafik, grup strukturuar kriminal e tjerë dhe është mbeti vetëm akuza për shpërdorim detyre. 5 vite, gjykimi shkurtuar 3 vite e gjysmë, shërbim prove në fund fare, pra që do të thotë që Saimir Tahiri nuk shkon në burg, por i kalon këto vite në punë pranë komunitetet. Sipas gazetares Hoxha, i ndalohet gjithashtu pjesëmarrja në funksione publike. Kemi patur edhe reagimet e para nga politika. Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, ka reaguar dhe thot në një status në Facebook: vendimi turpshëm për të mos bërë drejtësi për krahun e djathtë të Edi Ramës, që e mbushi Shqipërinë me drogë dhe e shndroi atë në njollën e zezë të krimit në Europë, provon se drejtësia në Shqipëri është pengi i Edi Ramës dhe Edi Rama është pengi i krimit. Vendimi i sotëm konfirmon se Edi Rama bëri gjithçka për të mbrojtur Saimir Tahirin, sepse Saimir Tahiri e mban peng Ramën me dosjet e korrupsionit dhe të lidhjeve të tij me krimin, duke nisur me dosjen e kokainës Zibrakës, ku është i përfshirë vëllai i Edi Ramës. Përsa Edi Rama është në krye të qeverisë në Shqipëri, nuk ka patur drejtësi. Dhe nuk ka për të patur drejtësi. Krimi dhe të pushtetshmit do të jenë të paprekshëm. Shqipëria do të mbetet peng i krimit dhe shqiptarët më të varfër e më të papunë, thot Lulzim Basha. Vetëm çlirimi i qeverisë nga krimi do t'i hap rrugë drejtësisë vërtet dhe mirëqenies për gjithë shqiptarët. Ky ishte reagimi i kryetarit të opozitës me njëherë nderuar teleshikues pas vendimit që mori gjykata e shkallës së parë. Dakor, avokat, çfarë po thoje në lidhje, do të bëj një interpretim juridik. Ka akoma vend? Unë e lidh këtë me për interpretim? Se duhet të vazhdojmë argumentet. Mendimi im është ky që në rastin konkret Saimir Tahiri është lënë jashtë politikës, por është lënë dhe jashtë burgut. Praktikisht, që do të thotë ligji për dekriminalizimin e penalizon në 20 vitet që vijnë, ai nuk mund të merret më me politikë me këtë vendim. Por, nga ana tjetër, ky vendim është një knockout për prokurorin e Republikës së Shqipërisë, se që një prokurori të shkoj me 3 akuza dhe t'i rrëzohen të 3 dhe të bëhet rikualifikimi i veprës, unë nuk e kuptoj çfarë pune kanë bërë ata 2 vjet dhe pse i kanë marrë lekë të taksapaguzëve shqiptar këto 2 vjet. Ky vendim për prokurorin është një dështim spektakolar i llojit më të çuditshëm të mundshëm. Domethënë të dështosh në 100% të akuzave, ose i kanë rënë në qafë këtij zotërisë, ose ata kanë bërë një dosje aq të dobët dhe me quim, them unë. Nuk, absolutisht. Është e pamundur të dështosh në 3 akuza. Qëllimi ishte kjo finale? Po kjo finale, partia e la jashtë zotin Tahiri, ndërkohë që e la dhe jashtë burgut, sigurisht. Ne kush fitoi dhe kush humbi nga ky vendim, nga kjo skemë? Shikoj, kjo është kush fitoi dhe kush humbi. Pra, Saimir Tahiri thotë që nuk fitova. Apo. Dhe nuk ka fituar, sepse qëllimi i Saimir Tahirit është rikthehej politikës. Kjo, siç tha edhe Adriatiku, kjo përjashton atë nga politika për 20 vite të ardhshme.
Pra, nuk ka fituar Saimir Tahiri. Dhe unë vazhdoj të insistoj që ky është një proces i kontrolluar nga Edi Rama, që të ketë një fajtor për atë që ndodhi në 2016 dhe të kemi një situatë tillë. Çfarë kemi sot ne? Sot kemi një gjyq për 2016, se kjo është një gjyq që bën ngjarjet janë zhvilluar në 2016 kryesisht. Për 2016, ku del që një band pas ka funksionuar në Vlorë, ka bërë trafika shashi dhe që ka ndihmuar pa dashje nga ministri i Brendshëm. A është mbjell kanabis, doli gjë nga ky gjyq, është mbjell kanabis masivisht në Shqipëri në 2016? A doli në këtë gjyq, ku e gjetën këta drogën, se s'kemi pas drogën. Jemi në ato shifrat e Guardiat e Financës, 99,98% të shkatruara ato plantacionet e kanabisit. Pra, ky ligj, çfarë bën? Ky e amniston çfarë ndodhi në 2016, ky vendim e amniston çfarë ndodhi në 2016 dhe nxjerr një fajtor për shpërdorim të tyre për të treguar që ne në këtë vend bëjmë drejtësi për një ngjarje, për një episod krejt të parandësishëm. Është fiks ajo do të donte qeveria tani për të amnistuar veten dhe të gjejë një fajtor për gjithçka, për gjithë akuzat që pati për 2016. Kështu që unë mendoj që ky është një proces i kontrolluar nga Edi Rama, që e ka lënë të dënuar Saimir Tahiri për të kënaqur dhe ndërkombëtarët që prisnin një peshk të madh të dënoj, dhe të pastroj qeverinë e tij nga gjithë akuzat që ka në 2016, duke e çuar tek një emër gjithë përgjegjësinë, dhe për të nxjerrë është si të bësh, si të ndodhte në Gjermani, ajo që Nurembergu që Kajtelli, ministri i luftës i Hitlerit, të quaj fajtori i vetëm për luftën, dhe Hitleri, nëse do të ishte gjallë, të ishte i pafajshëm me ministrat e tjerë. Regjia, shkruani edhe në Facebookun e Saimir Tahirit, duke se ka gjetur kohë në këtë sekond t'i drejtohet edhe fansave dhe mbështetësve të tij në Facebook, thotë: nuk të themi dot që je pafajshëm, kështu që po të dënojmë pak fare. Kështu e kuptova sot. Betejë ime sapo ka filluar. Faleminderit të gjithëve për mbështetjen. Është në drejtën e tij tani, me thënë drejtën. Çdo njeri në kushet e atij do shpreh kështu. Dakor, para ky është një dënim. Përveç se është një dënim, është dënim vendim i dhënë nga halli. Nga halli, kush prokurorët kanë qenë në hall dhe kanë bërë dosjen me qëllim të pa plot për të mos rënduar Saimir Tahirin dhe për të shmangur presionet e qeverisë dhe Partisë Socialiste. Gjykatësit ka qenë në hall se ka pas një dosje pa prova dhe duhet të jepnin një vendim nga presioni. Se të gjithë ne çfarë bëjmë tani? Ne të gjithë e dimë që kanabis ka pasur, po gjyq për kanabisin, se kështu emërtohet në zhargonin gazetaresk, nuk deli faj, nuk u bë për kanabisin. Por, nuk jam dakord me atë të Antoni thotë që kjo mbyll çështjen e kanabisit të 2016-s. Anton, çështja e kanabisit të 2016-s nuk mbyllet. Nuk mbyllet se është një nga çështjet e para që do të thotë Rama do ta mbyll me këtë. Tash e mbyll. Ore, po pse integrimi do të hapin ata duke marrë dënim të 3.4 vjet shërbim prove, do të japi vendimin Gjermania. I kontrolluar totalisht nga Rama. A nesta edhe do të në studio këtu, ja hedhi Gjermanisë edhe Francës, aq më tepër SBA-s. Nuk të mendon ai. Iku kjo. Kjo duket që është një proces i kontrolluar. Ky është një proces i kontrolluar sepse ai e mori dënimin, do shkojmë në Bruksel, do themi kemi dënuar një peshk të madh. Do të themun ty ja kush është përgjegjësi për atë që ndodhi në 2016. Mbyllet çështja, arkivohet dosja dhe kalojmë tani me normale. Është tjetër çfarë? Është tjetër. Kjo nuk është drejtësia reforma e re drejtësisë. Se jemi në fazën e tranzitive më të ndyrën që mund të gjë. Nuk ka ikur e vjetra, jo, nuk ka ikur drejtësia e vjetër dhe nuk ka ardhur plotësisht drejtësia e re. Dhe qa është simptoma? Ne të pesë këtu po themi që masakër e prokurorisë, palavi e prokurorisë. Pra atëre çfarë? Me këta prokurorë? Ore, prokurorët vërtet kanë përgjegjësi, por ç'mund të bëjë një prokuror kur e di që është kundër një pushteti? Si? Ç'mund të bëjë një prokuror që e di që nuk thret dot dëshmitarin kryesor të çështjes? Ç'mund të bëjë një prokuror kur ka dëshmitar aty ti u besoj se do ikë. Dhe ekstradojë dorëç. Se do ja dorëç, do shkojë. Dyta, ai është hero. Dyta, pushteti është shef kamikaz. Shef kamikaz, kur transferoi sapo zbulon diçka. Po zbuloi diçka i kanë vënë tjetër. Më fal, mund të bëj një ndërhyrje zonja Jani. Ç'është kjo? Mos janë harrojnë. Nuk e Po edhe një hero, do i model njerëz ta kemi. Më fal, po Falconia edhe kolegu i vet në Itali heron ju bën. Sigurisht që ne nuk mund ta simulojmë këtë të amnistojmë këta. Këta zotrinj, po se bëjnë dot punën, ta lëm punën, dorëzojnë xhaketën atje dhe ta hapin rrugën për një brez të ri që mund vi ta bëjnë. Po e bëjnë mirë, se bëjnë dhe kanë frikë të ikin në shtëpi. Shqipëria nuk mund të rri pengi këtyre edhe këta nuk mund të justifikojnë pas faktit na e bën politika. Çau bën politika këtyre? Ua ka dhënë, ja një sekond. Ua ka dhënë qytetari dhe ligjit të drejtën me ok. Ua ka dhënë
ua ka dhënë gjithë tagrat ligjore, gjithë mbrojtjen për të bërë një detyrë dhe për të arrestuar ata që duhet arrestohen. Më kupton? Kështu që këta nuk mund të përjashtojnë nga përgjegjësia. Prokurorët kanë faja. Nuk është çështje se po e rëndon pozitën e po e banalizojmë pak çështjen se mund të themi ne që kanë fajin 3 prokuror, të cilës kanë kaluar akoma as vettingun dhe që mund të shkarkohen dhe qarkullohen si nuk shkarkohen dhe qarkullohen gjithë prokurorët e rënda pa në kundërshtim me ligjin, se ne kemi qarkullimin e prokurorëve. Nëse s'ke këllë që të isha atje ikën në shtëpi. Pas kanë vajnë tu kemi të bëjmë me një organizim pushteti mbi drejtësinë për të mbyllur çështjen me një dënim të tillë qesharak. Kaq. Po patjetër, po kujton se ata kanë fajin, kanë fajin e tyre, po fajin e ka ai që e ka bërë, jo ata që e kanë pësuar. Nëse tima e ka bërë njerëz. Mos bëjmë edhe avokatinë e prokurorëve. Mos bëjmë avokatinë e prokurorëve ose gjyqin e prokurorëve. Ata janë fajtor. Po nuk mund të përqendrohet faji të 3 prokurorë. Të vëzohesh të 3 akuza, po është katastrofë. E para nuk përqendrohet faji as te 3 prokurorë, as te 3 gjykatë. Puna është t'i bëjmë çështjes një këndvështrim nga lart. Në 2016 ne patëm një denoncim nga Dritan Zagani. 2015 që pikrisht Tahiri me Abilajt kanë lidhje dhe Tahiri favorizon këta për trafik drogë. Çfarë na tregoi ky proces kaq bërnut sa ishte? Bashkë me përgjimet italiane. Na treguan që ky denoncim që u bë, jo vetëm Tahiri nuk u shqetësua për këtë denoncim, jo vetëm që shteti futi në burg denoncusin, por Tahiri vazhdoi të brithte jashtë shtetit me Abilaj duke pasur një akuzë që kujdes nga këta se merren me drogë. Tahiri vazhdoi të çonte familjarët me të, vazhdoi të kërkonte hajde më rregulloni skafin në Greqi. Pra, çdo shqiptar që dëgjon këtë histori, që njeh realitetin shqiptar, thotë që ore, a kanë bërë këta minimumi drogë me emër Tahirit? Pa dyshim që po, nga gjithë to fakte që kemi marrë vesh. Tani, kësaj bindje që kanë shqiptarët, drejtësia, prokuroria, gjykatat, parlamentarët që nuk i dhanë fillimisht imunitetin, a janë përgjigjur për të dhënë drejtësi kësaj gjëje që njerëzit janë të bindur? Një shqiptar që sheh sot këtë vendim dhe di këto fakte, beson se në këtë vend bëhet drejtësi, apo beson që në këtë vend bëhet pa drejtësi? Kjo është pamja e përgjithshme. A ka qenë politike ajo paçavurja e prokurorisë? Do ketë vetëm një provë. Kur ajo zonja kamikaze që u betua mes tymit dhe flagëve, po mori qoftë dhe një vot të vetë me socialisti në parlament, kjo tregon që e gjithë kjo ka qenë një farsë e drejtuar prej saj dhe prej parlamentit. Kjo është prova që do na tregoj se sa ka qenë i manipuluar i gjithë ky proces. Më mirë të, Spahiu, më mirë të më kishin dënuar pak se kështu, Spahiu me ty e kam, sepse kështu në këtë mënyrë është isharake, sa Saimir Tahiri vetë. Ka qenë një slogan politik për para disa vitesh. Ta kishin bërë si burrat ta gjykata. Me ne fitojnë gjithë dhe mendoj që sot fituan gjithë me vendimin e gjykatës krimeve të rënda me përjashtim të ambasadës amerikane. Sot me këtë vendim fitoi Saimir Tahiri, sot me këtë vendim fitoi prokuroria e cili e konsideroi që punë e vetë e bëri, sot me këtë vendim fitoi gjykata e cila lau gojën me këtë vendim, sot fitoi Partia Socialiste e cila konsideron veten që nuk është përfshirë në trafikun e drogës, sot fitoi opozita e cila ka argument për të vazhduar dhe për të goditur, por nga ana tjetër do doja ta spostoja analizën politike në një çelës të suksesit apo dështimit të gjithë këtij procesi të ashtu quajtur vetting në Shqipëri. Ajo çfarë ne konsiderojmë apo faktori ndërkombëtar ka konsideruar ndëshkim të peshqve të mëdhenj, nuk do të thonte dënim i Saimir
Tahiri. Pra nuk quhet kjo po thua. Jo. Që kjo nuk quhet. Peshqit e mëdhenj në Shqipëri janë 4 emra. Emrat të cilve janë Edi Rama, Sali Berisha, Lulzim Basha, Ilir Meta. Këta 4 konsiderohen peshqit e mëdhenj. Nëse këta nuk do i vinë rrjetës drejtësisë ndonjëherë, të gjithë proceset gjyqësore do të shkojnë në këtë mënyrë. Një pyetje do të ngri sot thjesht për alibi. Kemi 3 muaj që dëgjojmë në korrik, gusht dhe shtator do të bëhet hataja në vjesh nga opozita shqiptare. Pyetja është, pse opozita djeg mandatet për kryetarin e komunës Gjakut dhe sot nuk ishte rrethuar gjykatën me 100.000 protestues për të kërkuar drejtësi? A është kaos më e madhe njëri vota në Gjak, apo është kaos më e fortë përfshirja e qeverisë e sistemit politik në trafikun e drogës? Heshtja e opozitës sot, ata mbaroj të lutem. Heshtja e opozitës sot tregon. Nga ana tjetër do të thoja. Të lutem Regjia, lidhur me Saimir Tahirin se e shikoj që po më shkruan, po. Për sa i përket një procesi dhe analize juridike, do të thoja që Saimir Tahiri e ka pafajësinë të fituar në gjykatën e apelit, sepse gjykata e krimeve të rënda sot, me vendimin e saj ka bërë shkelje të rënda në procedurë. Qëndrojmë një moment. Të lutem. Qëndrojmë një moment se më duhet edhe Regjia e lirë për lidhjen drejt për drejt me Saimir Tahirin. Teknikisht më duhet lidhja jote Spahiu. Do lidhemi tani drejt për drejt me Saimir Tahirin për t'i marrë edhe përshtypjet e para, edhe pse ne patëm mundësi nderuar teleshikues të dëgjojmë artikulimet e tij jashtë ambienteve të gjykatës së Tiranës, ku mori vendimin pra nga 12 vite që ishte pretenca në 5 vite. Regjia, më lajmëroni me njëherë se në momentin që kemi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zotë Tahiri. A jeni pak më i qartë tani, mbasi kanë kaluar disa momente që nga artikulimi juaj i parë, sepse ishit disi konfuz, thatë vetë, më lini deri nesër kohë për të shpjeguar. Përse e doni këtë kohë? Çfarë nuk kuptuat nga vendimi sotëm? A më ndihmoni ju të jem më i qartë? Se unë nuk kuptova gjë dhe në kaq kohë ka kaluar nuk jam bërë. Ne s'kemi qenë sot. Nuk kam si bën, të thënë që se kemi marrë vendimin. Këta kushur që ka përdorur emrin dhe prandaj kesh përdoruar detyrën. Kam si të jem më i qartë. Kam një pyetje nga disa gazetarë në studio. Ju lutem, më pas merrni pyetjet e mia. Abilekaj. Unë do të thoj që ne nuk e kemi dëgjuar vendimin siç është tamam, fjalë për fjalë. Ne dim vetëm pak që janë rrëzuar akuzat, akuzohet për shpërdorim detyre, dënohet për shpërdorim detyre me 5 vjet, 3,4 vjet dhe 3 vjet mos pjesëmarrje në jetën publike. Në fakt, në ligjin për dekriminalizimin, ky 3 vjet që mos pjesëmarrjes në jetën publike është kot. Ligji i dekriminalizimit e nxjerr jashtë loje. E nxjerr për 20 vjet nga. A ju vjen keq për këtë? A ju vjen keq për faktin që do të qëndroni jashtë politikës? Në më pas pyetja Abilekaj, po? Bëj durim për këtë si pjesë. Bëni durim e keni fjalën për rezultatet e apelimit. Regjia, ju lutem më ndihmoni sepse nuk dëgjoj asgjë në studio. Regjia, më ndihmoni. Të lutem, Abilekaj, cila ishte pyetja, më pas kam dhe zotin Fushati. Doja ta pyesja që nga pas këtij procesi, a mendoni ju se kjo e mbyll çështjen atë që akuzat që ka pasur qeveria dhe juve si ministër për kanabizimin e Shqipërisë në vitin 2016? Se kuptova pyetjen. Do të thënë, ka pasur akuza që juve, kur keni qenë ju ministër, që lejuat kanabizimin e vendit në 2016, të paktën lejuat. Dhe me këtë proces, a mund të themi që kjo është mbyllur, kjo çështje quhet e mbyllur politikisht, ligjërisht tashmë, edhe ju quheni fajtori vetëm i kësaj? Nuk jam akuzuar kurrë për këtë. Publikisht. Unë jam akuzuar. Jo ligjërisht, publikisht. Unë jam akuzuar si trafikant, si pjesë e një grupi kriminal. Akuzat që sot gjykata tha nuk jam, nuk provohen, nuk jam as trafikant, as pjesë e një grupi kriminal. Por gjykata tha dhe që ne që kam të që kam përdorur emrin tim, kam shpërdoruar detyrën. Tani
Ç'lidhje ka Jo, dakor, ky është proces, dakor, me këtë proces ndoshta kemi një mendim, po e kam fjalën që ky proces a mbyll të çështjen e kanabizimit që është një diskutim i gjatë publik që nga 2016 apo jo, për juve? Kjo është komplet tjetër kapitull. Unë mund zgjatesh aftë në temë, po nuk është kjo çështje, nuk po e kuptoj pse po bisedojmë për këtë. Okej, një pyetje nga Bushati. Zoti Tahiri, unë pas këtij vendimi duke kuptuar dhe kalvarin tuaj njerëzor, po prisja pak më shumë për ujësi në kuptimin që nuk mund të bëhet ironi duke thënë mbi uroj dhe ju gazetarëve mos keni në kushuri fatkeq. Sepse çështja juaj nuk ishte thjesht se kishit një kushuri fatkeq. Çështja juaj ishte që ky kushuri fatkeq ishte denoncuar që 5 vite, 3 vite përpara si trafikant droge dhe në kohën që ju ishit qeverisje, denoncuesi u fut në burg. Dhe pasi denoncuesi u fut në burg, ju nuk e kishit thjesht një kushuri, po ju vetë familjarët tuaj keni udhëtuar jashtë shtetit me këta njerëz. Pra nuk kishit një lidhje gjaku, po kishit dhe një lidhje miqësore, një lidhje të fortë që tregon shumë më tepër se sa një rasti kushurir lëku. Kaq kishit. Po fakti i ke gabim. Për gazetarit, për numrin e pafundit të krimeve arrogante dhe pavërteta që ke bërë ndaj meje, mund të merje mundësinë të vjen sallë dhe të dëgjoje faktet e mia dhe pastaj të garantoj do të ndrojë me ti. Unë nuk kam asnjë kushuri të cilin e kam ndihmuar në ndonjë aktivitet të palishëm. Sa dhe gjykata faktikisht. E ka thënë dhe gjykata italiane. I vetmi që se ki kuptuar dhe unë nuk bëj asnjë ironi, se nuk kam humor për ironi, por unë po them një të vërtet për të cilën sot as e përsëris, as gjesh dhe as kajta. Mua gjykata më ka përdoruar detyrën se kushurinë tu kanë përdorur emrin tënd. Dhe do doja të thjesht Jo vetëm kaq. Dhe ta kuptoj. Jo vetëm kaq. Dhe të lutem. Po të vjen në gjykatë, të kuptoje që çfarë që kanë denoncuar aktivitetin e këtyre kushurimeve që thua ti fëmijë, janë policët që akuzoheshin me mua. Dakor? Kaq për ta kuptuar, si e kam bërë unë detyrën, si kam qëndruar detyrë. Është shumë e thjeshtë. Një njeri që ka pasur denoncim se merret me trafik, ju vazhdoni dhe u thoni jashtë shtetit me të dhe denoncuesi futet në burg. Nuk është kaq e thjeshtë. Nuk e hapa telefonin që të debatoj me ju. Jo, dakor. Po edhe smutria pa e thënë këtë se duhet të themi të vërtetën publikut. Jo, ju nuk keni lidhje fare me interesin e publikut. Fare. Ju personalisht nuk keni pikën e lidhjes me interesin e publikut. Më mirë thuaj kam atë personale dhe të kuptoj më mirë shu, je një partizan. E kanë abilajt interesin e publikut, po unë për e qdorë. Më përmëndër që interesin e publikut vetëm në gojën tënde nuk rritë mirë kjo fjallë. Po e lëmë në gojë të abilajve atere. Nuk e hapa telefonin të debatoj me ju. Po të teres, gazetares, profesional. Mundet të mbyllni telefonin nëse nuk doni. Keni marrë më shumë se meritoni, sot mund të mbyllni telefonin që ose s'doni debatoni. Zoti Tahiri, të ftuarit e mi, sigurisht që janë këtu për të pyetur, për të bërë konstatime, për të bërë edhe debat me ju, sigurisht shërbimi qëndron publiku. Debati që pa barabartë, se unë jam telefon. Perfekt, kjo është e vërtet. Të hënën, jeni gatshëm të vini në studio, në Open, me zotin Sullo, Bushati, Abileka, i si që janë këtu, dhe të bëjmë një diskutim në dimensionet të barabarta? Zonja Vasilit, falenderoj për ftesën e bisedojmë një moment tjetër se e kam pa mundur përgjigjem. Përgjigje në këtë moment e keni pa mundur. Okej, atëhere, ne do të diskutojmë në ditët në vijim dhe unë po juftoj publikisht të vini në Open dhe të diskutojmë edhe me zotin Bushati në pozitat barabarta, live këtu në Open për çka tha deri tani. Po unë do doja gjithsesi të merrnit edhe një pyetje nga kolegu i Marion Sullo, do jetë pyetja e fundit, pasi nuk kam edhe më minuta për Open. E mbyllin. Sullo, nuk e di, kishte me ty apo
Me pushatin e kishte. Fakti që mbylli telefonin. Unë s'po bëj batut se këtu jemi të pabarabarta, njësa i së shmëndi. Dakor, cila ishte pyetja që do t'i bëje? Jo, për presionin e... Provoj dhe njeri gjia për Sulon, nëse më do t'i përgjigjet Sulos, unë kam edhe 10 minuta kohë, jo më shumë. Provojni dhe njerë që ose do t'i përgjigjet Tahiri Sulos. Cila ishte pyetja? Për komendet për mbi presionin ose mbi shtysin që i ka dhënë Amerikanët procesit të ti dhe deklarata konfliktualitetin që ka pas me zotin Lu. Me ambasadorin, ishte ambasadorin. Kisha dhe, do me thënë, ishte edhe një, se bëri një krahasim gjatë fjales pare mbas vendimit, thaj që unë shkova isha i pregatitur, po më thanë, more 5, se isha i pregatitur, më vëmë 5. Fakt, ajo që doli dhe këtu dhe që din gjithë shqiptarë dhe prandaj sot janë të zhgënjyer, kanë një zhgënjim jo nga nëse pristin kokë turku të Tahiri, por se din të vërtetën e madhe që Shqipëria u mboll me kanabis. Klap këtu, jo nga Saimir Tahiri, po nga qeveria e Ramës, se edhe Saimiri vetë është në hall të madh. Se kur lëshon mesazhet koduara, një njeri pa fajshëm, sigurisht thot, ore pse të dënohen vetëm unë kur ajo ajo punë bëhet me telefon, se do qosh ujin, do qosh makinerin, do qosh punëtorët, do kapësh sipërfaqe të mëdhaja. Do dhe Saimiri po e haj vetëm, kjo ishte. Në fakt atë, do me thënë, ai është parë duke kopjuar, por nuk e vërtetojnë dot, këtë desha ti... Publicitet, dhe kthehemi vetëm për 10 minutat e fundit, se cili nga një batut fundit, nga një koment fundit në studio. Fundit, Basir Çollaku, prisni surprizat të tjera nga dosja, apo kjo çështje u mbyll thuajse u arkivua dhe mbas apelimit e tjerë që do të ketë? Surpriza që solli procesi sondëm ishte që Rama kontrollon procesin, Tahiri kontrollon Ramën. Por po bisedoja ndërkohë me një prokuror të kahershëm që sot ndodhet në Amerikë me zotin Fatos Dervishi, që e kishte ndjek procesin nga distanca dhe më thoshte që duke ndjekur deklarimet e 2 seancave të fundit të zotit Tahiri ku përmendi përse nuk hetohet zoti Rama dhe shkresat që ministri kishte dërguar ministres së mbrojtjes për çështje të mos funksionimit të radarëve dhe të pa administruar ndosje, mund të jepnin të drejtë gjykatës që duhet ta rikthen të çështjen për rihetim për të marrë dhe herë dëshmi dhe këtyre dyqytetarëve të lartë që të shërbenin si indicie për fakte të reja dhe hetime të reja. Sigurisht që gjykata s'ka pasur kohë dhe mundësia ta bëjë këtë gjë. Por për sjellën vëmendje edhe diçka tjetër, kam ja 2 vendime që për momentin nuk i kam në përduar, më i kam diku ndosje. Shkurt, lutem. Një ekspert cilësor i Ministrisë së Mbrojtjes, po shumë interesante edhe po që pak më gjatë sa thua ti. Ka 2 vendime, njëri është i Ministrisë së Mbrojtjes, tjetri i Ministrisë së Financave. Në njërin nga auditi thuhet që radarat nuk kanë qenë në punë dhe vendimi i Ministrisë tjetër është shpërblen pikërisht këtë fikje, këtë mos funksionim, je parat këti mos funksionimi. Në njërën nga pikat e radarëve në jug, i duheshin skafit për të zhdukur nga fushpamja 6 sekonda. Sa cigare janë pirë, sa sekonda janë fikur, historie nuk do numërojmë skafet tani. Por, da i them që Tahiri tani është tërësisht i lirë që të garojnë me veliajnë që mbjell 6.500 euro një shkurë, një pish, për kryetar të Partisë Socialiste, se për drejtësi, unë jam shpres pak të besoj se do ketë ndryshim. Çollaku, faleminderit që ishe me mua sot në Open. Spahiu, presim ndonjë surprizë nga ky proces, apo peshk i madh, ky ishte i pari dhe i fundit? Së pari nuk që, dhe njëherë nuk që peshk, ishte sardele, dhe surpriza do tjetë pafajësia e Saimir Tahirit në gjykatën e apelit apo në gjykatën e lartë. Ajo çfarë do të thoja është që nëse Saimir Tahiri nuk do kish pasur postin e ministrit të brendshëm dhe antarit të kabinetit qeveritar, nga çdo gjykatë e krimeve të rënda apo nëse do të ishte qytetar i Bashkimit Evropian, nga çdo gjykatë tjetër do të dënohej për trafikim të lëndëve narkotike. Ju kujtoj, për shkak të profesionit tim, kam pasur mundësi të njihem me shumë çështje të ngjashme. Mbi 70% e shqiptarëve në Itali që janë dënuar për trafikim të lëndëve narkotike, janë dënuar vetëm në bazë të telefonatave, përgjimeve telefonike, pa kapur me drogë apo me kokainë në flagrant. Po Katania e pushoi. Po kështu në Gjermani, po kështu në Zvicër,
Po kështu, sepse e kaloi për kompetencë, ishte bëje fjalë për një çështje e cila duhet hetojë dhe gjykohej në Shqipëri. Pra, nuk do të thotë që ne duhet kishim prova të drejtë për drejta. Nuk mund të presësh që një ministër të marrë kokainën në zyrën e tij apo në makinën e tij. Infrastruktura e një politikani dhe një qeveritari është e mjaftueshme që të realizojë strukturën e krimit të organizuar edhe nëpërmjet rrjetit dhe njerëzve të tij. Ti do e dënoje, se nuk u përgjigje kësaj pyetje në fillim. Me këtë që po thua ti do ta dënoje. Po thuaj që meritonte dënim. Unë nuk e kam lexuar këtë dosje dhe nuk është burrore që unë të flas të drejtë për drejtë politikisht për çështjen dhe dosjen drejt për drejt Saimir Tahiri. Ajo çfarë unë mund të them është që gjykata si gjykat është arbitër dhe arbitri shurton mbi akuzën e prokurorisë dhe mbi mbrojtjen. Ajo që bëri sot gjykata e krimeve të rënda, hodhi poshtë 3 akuza të prokurorisë edhe të mbrojtjen dhe vendosi kryesisht mbi një akuzë e cila nuk kishte fare në diskutim, në hetim apo në shqyrtim. Dhe këtu gjykata mund ta kishte kaluar edhe për kompetencë gjykatës penale. Ajo çfarë unë insistoj dhe do dali fjala ime në analizën profesionale që bëj është që gjykata apelit do të konstatojë shkelje të rënda të kompetencës së gjykatës krimeve të rënda e cila ka marrë një vendim jo mbi akuzat që ka hedhur prokuroria dhe do të shkojë drejt pafajësisë për Saimir Tahiri. Nuk ka minuta, faleminderit Spahiu, faleminderit Çollaku, faleminderit Sulo, faleminderit avokat Lapaj, Abilekaj, Bushatit, nuk kam asnjë minutë nga programacioni Top Channel. Sigurisht do kemi mundësi që në emisionet e tjera të diskutojmë sërish të çështje, siç e patu ftova publikisht Saimir Tahirin të përballë me panelistët në studio për të vërtetat e tij. Do kemi mundësi në ditën e vijim ta negociojmë pjesëmarrjen e tij. Natën e mirë të gjithëve.